Mëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë. Do të kalojmë një tjetër mëngjes së bashku, si gjithmonë, si për herë, nga ora 7 deri rreth orës 8:45 minuta. Unë jam Aurona Mingat. Unë jam Blendi Sale, mirë se keni ardhur në program. Data sot është 6 shkurt. Jo, është 5 shkurt. 5 shkurt është sot? Vërtet kalova unë. Po mirë, okay. Data sot është 5 shkurt, është dita e martë. Mirë se keni ardhur në program. Dita jonë do të jetë me ju për 1 orë 45 minutat në vazhdim, edhe në datën 6 shkurt me qira fjala nesër. Natyrisht, gjithashtu. Po, sepse punojmë me avans. Si ke kaluar një herë? Po mirë, ka qenë një ditë e mirë, një ditë e ngrohtë, le të themi, do të sikur po fillojmë të aktivizohemi paksa, të dalim pak më shumë nga shtëpi. Me gjithë të stim gripi edhe se çfarë na ka rrethuar vazhdimisht, duhet të themi që jemi shumë. Dhe tani rezistojmë. Okej. Mirë, për çfarë do të flasim sot në fakt, sepse do të kemi lidhje direkte, duke qëndruar tek temat e aktualitetit, do të kemi natyrisht edhe të ftuar interesant, do të sillim tek ju shumë bujtërish të cilët ndryshe nga ç'mund të thuhet dhe ç'mund të pritet, janë me vërtet tepër inovativ në idetë të tyre dhe kanë zgjedhur se si të projektojnë të ardhmen e tyre për sa takon profesionin. Por le të njohim shkurtimisht se për çfarë do të flasim sot. Pas asamblesë të pedagogëve ditën e djeshme, ka zhvillime të reja lidhur me protestën studentore dhe të pedagogëve tani më. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Fakulteti i Shkencave Sociale sot me gazetaren tonë Ornela Joti dhe pedagogë që ndodhen atje për të folur mbi vendimet që asambleja ka marrë dje dhe se çfarë pritet do më tej në këtë përballje midis tyre dhe qeverisë. Pak ditë më parë, Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi një vendim ku parashikohet pagesa e tarifës së parkimit përmes makinetave ku qytetarët paguajnë edhe faturat e ujit dhe energjisë. Por opozita akuzon se pas çështjes së parkimeve fshihet një tjetër koncesion klientelist. Për më shumë mbi këtë temë, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Adysienin Marik Lemulla, i cili do të na shpjegojë më hollësisht se për çfarë bëhet fjalë. Sot në studio do të kemi të ftuar disa miq të rinj, cilët do ta tregojnë mbi idetë e tyre të biznesit, bëhet fjalë për nisma të reja sipërmarrëse nga trimi me energji dhe talent, të cilat duam t'i ekspozojmë këtu në Dita Jonë si shembuj të suksesshëm, për cilat ja vlen që të flitet. Këto janë vetëm disa, po ka edhe natyrisht do të ketë shumë edhe më, do të ketë mjaft informacion për të informuar gjatë gjithë kohës, paktën kur t'jeni në shoqërinë e emisionit Dita Jonë. Po mirë, le të kthehemi paksa tek kjo datë në histori. Tam data është 5 shkurt, besoj se e fiksove që është 5 shkurt. Sot është 5 shkurt, viti është 2019. Shumë mirë, është ditë e martë dhe të shikojmë se çfarë ka ndodhur në këtë datë në histori, cilat janë ngjarje që ja vlen të përmenden edhe të kujtohen. 1859 ishte viti kur Vllahia dhe Moldavia u bashkuan si një rajon autonom në kuadër të perandorisë osmane, bashkim që çoi më vonë në lindjen e shtetit modern rumun. Në vitin 1881, në 5 shkurt në Londër, vdes skocezi Thomas Carlyle, historian, eseist, shkrimtar, satirik, matematikan, poet, filozof, enciklopedist, historian dhe mësues. Carlyle ishte përkrahas i një sistemi elitist qeverisës të përbërë nga ata që janë më në gjendje. Edhe pse Marxi dhe Engels ishin dakord me të për udhëheqje elitiste, ata u dhënë plotësisht poshtë idetë e tij mbi demokracinë. Që ka qenë një tip shumë energjik dhe luftarak në debate, Tomasi i famshëm. 1909 ishte viti kur në Belgjik u prodhua për herë dhe nuk e di se kjo është një gjë e mirë apo gjë e keqe, me të drejtën, u prodhua për herë të parë plastika sintetike. Shpikësi ishte kimisi belg Leo Backland dhe prodhimi i ri sigurisht që do të merrte emrin e tij dhe u quajt Bakelit në fillim. Sot duke u përballur me plastikën që natyrisht ka cilësi të jashtëzakonshme, është shumë dobishme për njerëzit, por edhe tej përdorimi i saj që ka rrezikuar oqeanet sot. Mirë, do të shkojmë në vitin 1917, Kongresi i Shteteve të Bashkuara miraton aktin e emigracionit, i njohur edhe si akti anti-aziatik, pasi ndalonte emigracionin nga pothuajse të gjitha vendet e Azisë Jugore dhe Juglindore. Miratimi i këtij akti i thte poshtë veton e presidentit Woodrow Wilson. Pak muaj më parë duhet të përfshinte gjithashtu ndalimin e hyrjes në vend për homoseksual, idiot, në thonjza natyrisht, persona me tmeta mendore, kriminal, epileptik, persona të çmendur, alkolik, lypës profesionist, të gjithë njerëzit pra mentalisht ose fizikisht të dëmtuar, gra, paburra dhe anarkist. Gra, paburra dhe anarkist. Po kemi lëvizur që atëre. Fatmirësisht kemi lëvizur dhe kemi ecur përpara. Tani kjo shihet si një relike ku gjithë ato vlerësime apo
etiketimi ishin pjesë e ligjit. 1939 generali Francisco Franco bëhet Cadillo de España, ose i thënë ndryshe udhëheqësi i Spanjës, dhe mbajti këtë post derisa vdiq më 20 nëntor të vitit 1975, pavarësisht nga prirjet e tij pro boshtit nazifashist gjatë luftës së dytë botërore. Franco orkestroi një lloj riafrimi me demokracitë perëndimore pas luftës. Po ja ku shojmë dhe në këtë foto. Ndërkohë do të ngelemi në një tjetër personazh të historisë. Në vitin 1941 ishte 5 shkurt data kur Adolf Hitler qortoi me tonë të arsh pra partnerin e tij të poshtit nazifashist Benito Mussolini. Trupat italiane ishin të rrequr në Libinë ndaj përparimit të britanikëve, ndaj Hitleri ishte i prerë me duçen kur i kërkoi këtij të fundit që trupat italiane të luftonin më fort. Italia e mbante të pushtuar Libinë që prej vitit 1912. 1958 ishte viti kur një bombë me hidrogjen, shumë e rrezikshme, e njohur si bomba KV, humbi nga forcat ajrore amerikane pranë brygjeve të Savanës në Georgia. Incidenti ndodhi gjatë një stërvitjeje ku 2 aeroplanë luftarak u përplasën në ajër dhe për të shmangur një shpërthim të mundshëm të bombës, piloti e lëshoi atë në oqean. Me gjithë kërkimet e shumta, bomba nuk u gjend kurrë. Dhe kjo është një zonë turistike me plazhe të bukura në savanë atje, dhe duhet ta dish që në fund të detit diku ndodhet edhe një bombë e madhe me hidrogjen. Në vitin 1971, anija Apollo 14 nisur në janar të vitit 1971, pra, ul në hënë në zonën Fra Mauro, një zonë kodra shtelarta krijuar miliona vjet më parë nga rënja e meteorit të fuqishëm. Për këtë arsye, shkencëtarët donin ta studionin të sipërfaqen. Ata besojnë se nga studimi të dhënave nga Fra Mauro mund të sigurojnë informata të rëndësishme rreth historisë së hershme të hënës. Komandanti i fluturimit i Apollo 14 ishte Alan Shepard, ai njihej atëherë si amerikani i parë në hapësirë. Stuart Rosa dhe Edgar Mitchell ishin 2 anëtarë të tjerë të ekipazhit. Ishte viti 1979 kur Ayatollah Khomeini, prisi i revolucionit islamik, e shpalli Iranin shtet islamik. Ishte koha kur kishte protesta pas pak në rrugë nga gratë për shembull, të cilat kundërshtuan mbulimin e plot dhe të detyruar që shteti islamik e diktonte. Kanë protestat, për shembull, kjo foto është nga protestat e zonjave në Iran atë që refuzonin, e këto janë të tjera zonjë që e kanë pranuar mbulimin. Po ishte çështje. Do të shkojmë në këtë datë në vitin 1994 gjatë luftës në Bosnjë dhe Hercegovinë, 68 vet u vranë dhe 114 u plagosën në qendër të Sarajevës, ku një prerë 120 mm she ra në mes të tregut plot me njerëz në qendër të qytetit. Ky është tregu ku ndodhi ngjarja, por ne kemi zgjedhur të mos ju tregojmë imazhet e asaj masakre të pabesueshme natyrisht. Është pikërisht këtu ka ndodhur. Dhe do ta imagjinosh ka qenë një ditë si kjo që shohim në foto. Tregu ka qenë plot me njerëz dhe prera që ra atje shkaktoi pamje që më mirë të mos të shihim. Por megjithatë duhet kujtuar. Absolutisht. 68 vet dhe 114 të plagosur. 1997, në presionin ndërkombëtar, 3 prej bankave më të mëdha të Zvicrës krijuan një fond me vlerë 100 milion franga zvicerane për viktimat e Holokaustit gjatë luftës së dytë botërore për hebrejt që ishin humbur në Evropë nga nazistët. Ideja ishte që shumë prej tyre kishin patur llogari bankare në Zvicër dhe për këtë arsye këto llogari bankare edhe paratë e tyre i mbetën shtetit zvicerian sepse ata u zhdukën në kampet e përqendrimit dhe tani ishte koha që të paguajnë për këto familje. Qartë, ishte pikërisht kjo ngjarje dhe tani do të shikojmë pak sa dhe ditëlindjet në 5 shkurt. Më vjen mirë sepse është ditëlindja e një artisti që e duam të gjithë. Në vitin 1941 Ferdinand Deda, kompozitori, dirigent shqiptar, artisti merituar, mirësi i punës, pra ka patur ditëlindjen në 5 shkurt të vitit 1941. Natyrisht e kujtojmë me mjaft mirënjohje dhe respekt të artistit që ka dhënë shumë muzikës shqiptare. Absolutisht. Gjithashtu 5 shkurti është ditëlindja e çunave që gjuajnë topa. Po, nëse do të shikosh edhe The Independent, revista angleze ka një shkrim për këtë, por sot kanë ditëlindje Cristiano Ronaldo, Neymar, Carlos Tevez, Adnan Januzaj, Verdan Corluka dhe George Hagi gjithashtu. Po mirë, emra do të mund të shohësh në foto atje, kjo është një foto nga Independent. Mbase dhe fakti që janë të gjithë të suksesshëm kanë bënë në 5 shkurt, po?
Mirë, ju urojmë çunave edhe 100. Ashtu. Mirë. Eci më tej tani është momenti për të tërhequr vëmendjen tuaj në pyetjen që ne zakonisht e hedhim në Facebook dhe kemi dëshirë të marrim edhe opinionin tuaj, komentet tuaja për t'i diskutuar dhe për t'i shfaqur dhe për t'i lexuar ato në emisionin ton. Dhe duke qenë se sot do të flasim pikërisht për vendimin më të fundit të bashkisë për sa i takon mënyrës se si do të paguhet parkimi sot nëpërmjet makinetave, pra aty ku paguhet edhe fatura e dritës apo ujit. Dhe ka patur mjaft dritave të ujit, më fal të pyes. Kjo realisht i paguan me një makinet zonë se ka paguar. Jo, makinet jo. Madje ajo makineta më trëm një çik sepse më duket sikur vulën mua s'm shkojë në shtëpi. Duhet vulën. Anti ta kem të shkruar nga ajo zonë ose sepse çuja gjëra që bëj akoma. Je shumë i vjetër. Jo, me të vjetrën duhet të them që po bëj pak shaka me këtë. Megjithatë kjo mund të jetë çështje përparimi, sepse ka hapur një debat shumë të madh tani që pse do paguajmë me makinetën, po them çat keq që ka, siç marrin parat në ATM me makinet, nuk duam domosdoshmërisht na vi njëri na i numëroj atje kur duam të tërheqim keq. Megjithatë, mendoj që për sa i takon debatit që është hapur nuk është thjesht kjo, por tek fakti sepse përfaqësuesit e opozitës në Këshillin Bashkiak thonë që ky është një tjetër koncesion i radhës, pra i qeverisë së bashkisë në këtë rast, kështu që për këtë arsye ka mjaft debat. Prandaj dhe ne duam dhe opinionin tuaj, pra makinetat e parkimit lehtësi për qytetarët apo koncesion klientelist, siç mendon opozita, natyrisht mendoni, thoni, shkruani çfarë dëshironi, do ta lexojmë këtu në studio. Një gjë që ne jetojmë në kohën kur gjithmonë më shumë gjëra automatizohen, flasim për makinat pa shofer, tani flasim për, domethënë që të shikojmë që makineri zën vende që deri dikur ishin të njerëzve, sepse kam përshtypjen që më mirë sa ai personi që vjen atje dhe mund t'i japësh 1000 lekë apo 2000 lekë, ta korruptosh pak, ta mbash 1 orë më shumë, 3 orë më shumë. Makineta është më ftohtë dhe më pak e korruptueshme, pa quajtur. Natyrisht po të shikojmë edhe nëse çmimet do të ngelen njësoj apo do të ketë rritje çmimi, pra ka shumë mënyra dhe këndvështrime si mund të shikohet ky problem, por do të marrim një informacion të zgjeruar pak më vonë me gazetarin tonë Mariglen Mulla, i cili ka ndjekur këtë problem dhe me siguri do të na informoj më shumë. Por duke qenë se jemi tek informacione, le të lidhemi tani me studion e lajmeve. Kemi Erion Dushin, i cili natyrisht do të na japë një informacion më të zgjeruar për lajmet dhe për gjithçka që ka ndodhur një ditë përpara, apo jo? Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona dhe mirëmëngjes Blend. Linja për ty atëherë. Faleminderit. Zonjë dhe zotërinj, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Situata e gripit është bërë alarmante gjatë javëve të fundit në Shqipëri. 3 persona kanë humbur jetën, nga të cilët Instituti i Shëndetit Publik konfirmon zyrtarisht se 2 prej tyre ndërruan jetë nga virusi AH1N1, ndërsa rasti i tretë është ende duke u verifikuar. Shefja e sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, në një deklaratë për mediat tha se nuk ka vend për panik pasi personat që kanë humbur jetën kanë qenë të pavaksinuar, ndërkohë që numri të prekurve në Shqipëri është i njëjtë si në të gjithë rajonin tonë. Pas 3 orë diskutimesh, mbledhja e pedagogëve nuk arriti të dilte në një përfundim të caktuar për grevë, por u kërkua mbështetja bojkotit mësimor tek Fakulteti i Shkencave Sociale. Gjatë mbledhjes nuk munguan as debatet mes palëve, ku disa pjesëmarrës e cilësuan atë jo legjitime. Në to vuroi një pjesëmarrje jo e konsiderueshme dhe u evidentuan persona nga universitetet të tjera dhe personel me kohë të pjesshme në fakultet. Ndërsa qeveria e shpalli arsimin profesional si një ndër prioritetet e saj që gjatë mandatit të parë, duket se rezultatet nuk janë shpresdhënëse. Sipas Instatit, numri të diplomuarve në arsimin profesional ka pësuar rritje, por me ritme shumë të ngadalta. Problemi kryesor që ka tregu i punës në Shqipëri është orientimi i dobët i të rinjve drejt nevojave të tij. Aktualisht ka mangësi për zanate, ndërsa të rinjt shqiptar preferojnë universitetet, edhe pse më pas me diplom në xhep punojnë sërish në zanate, qoftë edhe si kamerier. Përveç heqjes së taksës, presidenti serb Aleksandar Vučić vendos edhe trepçën si kusht për vazhdimin e dialogut me Kosovën. Mediat serbe citojnë Vučić të thotë se ngërçi aktual mund të tejkalohet vetëm kur Kosova të heqë dorë nga tarifat dhe provokime të tilla, si ai ndryshimi të statusit të trepçës. Edhe zyrtarët e Bashkimit Evropian të përfshirë në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë pohuan se në momentin e heqjes së taksave ndaj produkteve serbe, bisedimet do të rinisin që të nesërme. Papa Francesku viziton Gadishullin ku ka lindur Islami, duke u bërë drejtuesi i parë i kishës katolike që shkel në Emiratet e Bashkuara Arabe.
Ati i shenjtë pati një takim me liderët islamik në xhaminë e madhe në Abu Dhabi me shpresën që vizita e tij historike do të nxjisë paqen përmes dialogut ndërfetar. Papa u tha drejtuesve të fesë se besimi nuk duhet të përdoret për të justifikuar urrëtitjen apo dhunën. Teksa mori pjesë në konferencën ndërfetare, Francesco i bëri thirrje të rinjve që të kenë kujdes ndaj lajmeve false dhe nga mesazhet negative në botën moderne. Papa Francesco e ka deklaruar edhe më parë që nuk ka dallim mes feve, përsa kohë që të gjithë jemi pasardhës të Abrahamit. Ishte e gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Shumë faleminderit Erion për gjithçka që na ofrove. Shumë e rëndësishme kjo vizita e Papa Franceskut. E para e një pape në gadishullin arabik në total. Siç po thoshte Erioni, pra është vendi ku ka lindur Islami, por jo vetëm, është vendi gjithashtu ku ka lindur edhe krishterimi. Natyrisht edhe ai, le të themi siç bën për herë në tëra vizitat e tij, mund të themi që ka lëshuar dhe mesazhe mjaft forta, pra duke thënë që feja është e vërtet, ka vërtet të bën të, nuk e di pse, duket si ai gjyshi që drejton familjen dhe papët e tjerë, jo se kemi gjë me papët e tjerë. Jo, është e vërtet, ka gëzon një popularitet shumë të madh, siç po thoya, pra ka lëshuar vërtet mesazhe shumë të forta, duke thënë që le të themi feja nuk justifikon dhunën dhe besoj që këto nuk do të jenë të vetmet deklarata ai që do të bëjë, do të shikojmë edhe kundër diskriminimit ndaj njerëzve që mund të jenë ndryshe në forma të ndryshme, edhe ka qenë kundër babëzisë, ku gjithçka ose materializmit siç është. Dhe ka bërë përshtypje dhe u pasqyrua mjaft edhe në media dhe fakti se si ai ka shkuar atij që ka bërë zakonisht, jo me ato makinat luksoze siç jemi mësuar, por me një makinë tepër modeste, nuk më kujtohet marka tani, po diçka domethënë që i ka lënë të tërë paksa gojë hapur sepse nuk e prisnin diçka e tillë, sepse nuk e prisnin vërtet që papa do të vinte dhe do të lëvizte pikërisht me këtë mjet. Por gjithsesi, mirë, rikthehemi në Shqipëri, rikthehemi tek moti, tek situata meteorologjike dhe për këtë na vjen në ndihmë si gjithmonë si çdo ditë Tanja Pora, e cili themi mirëmëngjes, e kemi këtu në studio. Tanja, mund të themi që ka ardhur po gëzojmë një pranverë kështu në avans apo një parakoshme në fakt, megjithatë pjesa e parë dhe pjesa më e madhe e gjysmës së dytë të shkurtit do të sjell, e tham edhe dje, kushte komode, por më në detaje, sot moti nuk është se do të jetë krejtësisht me diell, do të ketë dekalime vranësirash, vranësirat janë të larta, kjo e bën që moti të duket shumë i këndshëm gjatë ditës së sotme, kryesisht në zonat lindore janë të fokusuara vranësirat. Në të njëjtat kushte pak a shumë do të vijojë edhe për ditën e nesërme, megjithatë vonë pasdite, pra pas mesditës, presim një fuqizim të vranësirave kryesisht në juglindje dhe në zonat qendrore, duke të cilat do të bëjnë të mundur rreshje të pakta, kryesisht shira, pasi temperaturat mbeten të larta. Sot priti që të shënohet nga 0,1 me ulta në zonat e thella në verilindje deri 18-19 gradë Celsius maksimumi edhe në mesditën e sotme. Ne kemi parë që sot në mëngjes, do të thonë mëngjesi ishte goxha më i ngrohtë, nuk të lë përshtypjen në një mëngjesi dimri. Pashtu dita e nesërme sjell një rënje në fakt mëngjesi i nesër, një rënje të lehtë. Gjatë mëngjesi do të kemi sërish mbetet në pjesën më të madhe të territorit temperaturat mbeten pozitive, vetëm në zonat e thella malore mund të zbresë në -1 apo -2, vlerat të cilat janë krejt tipike të muajit shkurt, madje janë shumë komode do të thosha. Ndërsa mesdita e nesërme, duke qenë se presim të fuqizimin e vranësirave dhe rreshje të pakta, shiu kryesisht në juglindje dhe në qendër, do të ketë një rënje me 2 apo jo më shumë se sa 3 gradë, megjithatë jemi në vlera shumë të larta, pra 18-19 dhe kur zbresim në 16-17 gradë, sërish jemi mesatarisht 4 gradë Celsius mbi vlerat tipike të muajit shkurt. Nërsa Kosova mbetet kryesisht me vranësira sot edhe nesër, mundësia për rreshje është shumë e vogël në Kosovë për ditën e sotme. Një mundësi më, pra probabiliteti rritet gjatë mesditës së nesërme, kjo kryesisht në zonat jugore, megjithatë nuk pritet rreshje në të gjithë Kosovën. Sot dhe nesër do të ketë kushte, do të thosha, shumë komode të motit në pjesën më të madhe të Ballkanit. Shumë faleminderit Tanja për gjithë informacionin lidhur me motin. Do ritakojmë me Tanjën pas pak për të marrë vesh edhe se çfarë ka për të ndodhur për sa i përket motit në rajonin ton, pak më gjerë, dhe në kontinentin evropian. Por ne do të qëndrojmë tani me informacionin që vjen nga redaksia kësaj radhe nga zona sportive, ku kemi Erald Kodhelin, i cili do na ndihmojë për të parë se çfarë ka ndodhur për sa i përket fushave të blerta. Fushave të blerta, natyrisht, me siguri që Erald do të ketë shpëtuar ai fakti atyre, le të themi, ditëlindjeve
që sa po përmenda. Atë futbollistët kishim i mban mend se kush ishin? Ja, përse i lexojmë tani. Ai jo ti lexosh. Ai mban mend kush ishin. Ronaldo, Carlos Tevez, ishte Neymar, Januzaj, ishte Hagi dhe dikush tjetër. Gjithsesi. Mirë, lidhemi atëherë sërish me studion e lajmeve, kemi atje Eraldin i cili kuptohet do të japë informacione sportive. Dhe një herë mirëmëngjes Erald, linja për ty. Mirëmëngjes Blendi dhe Ulona. Absolutisht që sot është një ditë e madhe, ditë lindjesh. Kryesori është Cristiano Ronaldo, është quajtur ndryshe edhe njeriu bionik, sepse në fakt 34 vjeç dhe ka fizikun e një 23 vjeçari, kjo është e jashtëzakonshme. Por e fillojmë ato që kanë qenë zhvillimet më të fundit sportive. Vetëm pak orë pas gjetjes së disa pjesëve të avionit të zhdukur, në cilin udhëtonte piloti dhe futbollisti Emiliano Sala, mediat britanike bëjnë me dije se është gjendur një trup, por që ende nuk është identifikuar dhe nuk dihet ende pra nëse bëhet fjalë për pilotin apo për futbollistin e Argjentinës. Kërkimet e financuara në mënyrë private kanë bërë të mundur zbardhjen e disa detajeve të reja prej zhdukjes së mjetit fluturues më 21 janar. Pjesët e avionit dhe trupi i një prej viktimave u gjetën në një thellësi prej 63 metrash në kanalin anglez. Kalojmë të zhvillimet nga futbolli në Shqipëri, aty ku Armando Vajushi është edhe zyrtarisht lojtari i Teutës. Ish sulmuesi i kombëtarës firmosi kontratën që e lidh me Dursakët deri në fundin e sezonit. Në orët në vijim do të vlerësohet edhe gjendja e futbollistit, nëse ai do të jetë në formën e përshtatshme për të debutuar në mesjavë në turin e dytë të Kupës së Shqipërisë në ndeshjen e kthimit ndaj Lushnjës. Vajushi, i cili në vitet e fundit ka luajtur në kampionatin italian, e mbylli kontratën me Avelinon dhe bëhet blerja e tretë e madhe të Utës pas Bushić dhe Arapit. Një tjetër transferim bëhet fjalë për Fidan Alitin, i cili firmosi për 4 vjet te skuadra suedeze e Kalmarit. Futbollisti i Skënderbeut është bërë pjesë e klubit, ku më herët ka luajtur edhe portieri kombëtares Etrit Berisha. Transferimi vlerësohet në shifrën e 150.000 eurove, të cilat do të shkojnë në arkat e Korçarve. Skënderbeu vijon të shes lojtar, pavarësisht krizës së rezultateve në këtë kampionat, por mbi të gjitha, pavarësisht edhe faktit se është në pritje të vendimit të gjykatës së arbitrazhit sportiv në Lozane. Këto ishin disa prej zhvillimeve më të fundit nga futbolli nga arena ndërkombëtare, por edhe futbolli shqiptar, ne do të ritakojmë pas pak. Shumë faleminderit. Faleminderit Erald. Okej. Kjo ishte pjesa e parë e programit, ne do të marrim ndërprer shumë të shkurtër tani, do të kthehemi me disa prej titujve kryesor në mediat online bashkë me Olonën dhe lexojmë, kështu që qëndroni me ne këtu në Dita Jonë në A2 Mirë se keni ardhur në ekranin e A2 CNN, unë jam Blendi bashkë me Olonën, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në orën 8:45. Tani është momenti që t'ju informojmë mbi disa prej titujve kryesor në mediat online. Do të shikojmë nga ekrani i madh që kemi këtu në studio. Fillojmë me të parën, a2cnn.com është adresa e televizionit ton, dhe Olona do të na lexojë disa prej titujve që kanë dominuar pikërisht këtë media në orët e fundit. Mirë, shikojmë pra pikërisht faqen kryesore të a2cnn.com. Në vëmendje kryesore janë pikërisht problemet përse takon edhe gripi që ka rënë tani më në Shqipëri. Gripi mjekët sqarojnë, mos e nënvlefsoni, drejtohuni pa panik drejt qendrave shëndetësore. Pra, është gjithçka që është shtjelluar tepërgjithsisht, le të themi, ky problem edhe në emisionin e Juli Krisafit në A2 Debat. Por gjithashtu mund të lexoni bëhej shqetësuar për SPAK takim me prokurorët. Gjithashtu, Zaimi po synohet së optimi i Kosovës. Autorët kanë arsye personale. Ka patur një mbledhje dje, kjo është e rëndësishme, kjo ngritja e SPAK-ut pra është e radhës në listën e gjërave që do të bërë për reformën në drejtësi dhe ka, me sa kuptoj unë të paktën, pak prokurorë që kanë vetëm 11 deri tani që kanë aplikuar për që në pjesë që është një numër, me sa kuptoj, i mangët. Po, dhe pasere, le të themi, Bashkimi Evropian ka ngritur zërin për këtë. Gjithashtu mund të lexoni, Papa në lindjen e mesme, feja nuk justifikon dhunën. Por natyrisht mund të lexoni edhe lajme të tjera, mund të lexoni Ermonela Jaho, si asnjëherë më parë, Traviata është një triumf. Pedagogët nuk arrin në një qendrim të përbashkët, dështon mbledhja e tyre. Vučić vë kusht edhe trepçën për dialogun. Arsimi profesional prioritet, shifrat nuk e tregojnë. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen e a2cnn.com, siç e themi për herë mund gjeni natyrisht jo vetëm informacionet më të fundit, por edhe programet tona që janë në transmetim. Përgjimet për Dakon janë reale. Lala flet për
dënim, do ta pranoja me kënaqësi. Kjo është njëra nga, po themi, titujt që janë sot mëngjes tek Panorama Online, është Klodi Lala, pra kolegja Klodi Lala që ka folur. Ajo thotë se është duke u hetuar për zbulimin që ka bërë dhe shkrimin që ka botuar lidhur me përgjimen mbi Dagon, por ajo thotë se u qëndron gjithçka që ka shkruar dhe lidhjeve që ka faktuar midis kryetarit të Bashkisë së Durrësit dhe antarëve të një bande kriminale në Shijak. Biznesmeni i dhunuar nga i forti Shijakut flet Artur Xheka, me rapin s'kam kontakte prej 7 muajsh. Është një tjetër shkrim, edhe kjo nuk e di se çfarë po ndodh, por është një situatë e pakëndshme të shikosh e dëgjosh që të fortët, dhuna e të rrahurit është në mediat edhe në lajmet çdo ditë. Vrasja për nder, një tjetër shkrim nga Kronika që të bën gati të mos duash ti lexosh këtë titull, me të drejtën, sepse janë deprimues tani në mëngjes. Çfarë ndodhi në shtëpinë e Thaçit është kurioziteti për cilin gjithashtu shkruan Panorama dhe bëhet fjalë mbi çfarë Baton Haxhiu ka treguar mbi këto gjëra në studion e Opinion. Kam përshtypjen. Po. Mirë, vazhdojmë. Burra që tregojnë për takime me burra është po varet se për çfarë flitet atje, kështu që nëse interesi. Po ka një kështu, e kam parasysh që tregon. Interesi është i madh. Mirë, shkojmë tek Java News, shikojmë edhe këtu SPAK në Tiranë vjen prokuroria që hetoi Sanaderin, pra politikanët mbajnë frymën. KPA kërkon gjyqtarin Artan Zeneli lihet në fuqi vendimi i KPK-s. Gjithashtu kemi edhe kavaj, abuzim seksual me të miturën, reagon prokuroria, eci mëtej antiplagjatura e dizertacioneve VKM-ja që ka bërë bashk pedagogët e PD-s me ata marksist. Eci mëtej 34 milion euro Brukseli, prokurorët e SPAK, mbështetje politike dhe financiare. Gjithashtu tek Java News mund të lexoni emrat. Britani policia mësyn në fermat e drogës prangos 4 shqiptar, gjithashtu dhe një lajm tjetër, kapos së dyshuar të heroinës në Has i sekuestrohet resorti Ador në Rinas. Pra, këto janë disa nga lajmet që mund të lexoni në faqen online të Java News. Okej, do shkojmë në një tjetër media për të parë se çfarë ndodh atje mbi titujt kryesor. Reporter.al shkruan dhuratat e çmuara që Edi Rama mori në 6 vite si kryeministër, nga librat, kravatat, medaljet e deri tek pjatat prej argjendi, pikturat dhe maskat prej ari. Birn pra ka zbardhur një listë me dëgjoj pak. 183 dhurata diplomatike pra që kryeministri Edi Rama ka marrë nga homolog dhe personalitete nga në periudhën që ka shërbyer pra si kryeministër prej 2013-s deri në vitin 2018. Me sa duket këto janë të gjitha të regjistruara diku që Birn ka të gjithë informacionin. Qeveria ndalon me ligj koncesionet që u bën simbol i saj është një nyje debati tek Birni, gjithashtu shtyhet me 1 muaj hetimi për 3 gjyqtarët e apelit të Durrësit. Vjedhja në Pashaliman, Xhaçka i kërkon Metës shkarkimin e generalit dhe falsifikim dokumentash dhe trafik clandestinësh kanë çuar 32 vet në arrest. Është një tjetër titull tek Reporter.al, mund t'i lexoni sot në mëngjes dhe ne do të shkojmë në një tjetër faqe online për të parë se çfarë gjejmë atje. Jemi pikërisht tek Monitor. Kosova miraton buxhetin 2.3 milion. 2.3 milion. Sa ishte 2.3 miliard euro? 2.3 miliard, po. Okej, në rregull, lëvizi pak sa shpejt shkrimi, kështu që nuk arritëm ta lexonim të plot. Brent tregtohet me $62.90 fuqi, dollari rritet, jeni bie, rriten aksionet aziatike, vazhdon rritja e aksioneve europiane, bien çmimet e naftës, pra këto janë të fundit nga tregjet që mund të shikoni të pasqyruara në Monitor. Gjithashtu mund të lexoni të fundit nga vendi. BE jep 30 milion euro për Ballkanin Perëndimor në kuadrin e kornizës investuese të WBF. Standardet në 2018 u adaptuan 2604 DPS problem mbetet përkthimi. Rreziqet që mund të rrisin borxhin, taksat, normat e interesit dhe ecuria e kursit të këmbimit e kanë favorizuar ecurinë e borxhit. Pra këto janë dhe të tjera analiza që mund të lexoni natyrisht në fushën e ekonomisë brenda së përditshme tashmë. Një nga gjërat që mua më duk interesante ishte lulëzimi i tregtisë me Kolumbinë. 136% është rritur shkëmbimi tregtar midis Shqipërisë dhe Kolumbisë, nuk bëhet fjalë vetëm për banane, shkruan Monitori sot. Pra s'mendin se çfarë justifikon këtë që me të qenit e Kolumbisë aq larg
kemi një rritje të tregtisë me këtë vend të ngjashëm në disa forma. Mirë, shkojmë tek Gazeta Shqiptare. Sot mëngjes edhe ajo ka pasqyrimin e faktit që ambasadori i BE-s ka bërë një thirrje dje, ka pasur një mbledhje në orën 16. Jepni kontribut pra të prokurorëve, jepni kontributin tuaj gati krijimi i Byros Kombëtare të Hetimit dhe i gjykatës kushtetuese. Gjithashtu Bibera, i cili shkruan me protesta masive s'ka qeveri e cila mund të rezistojë. Pastaj kemi 3 të vdekur nga gripi, Bino nuk ka nevojë për panik. Në të është ai, Albin Kurti, pas Baton Haxhiut qëndron shërbimi sekret serb, ka qenë një akuzë që Albin Kurti ka bërë dje ndaj këshilltarit të kryeministrit ton për Kosovën, zotit Baton Haxhiu, duke akuzuar atë pra për spiun të Serbisë. Ndërsa e ka bërë këtë, ka qenë në fakultet ku ka dhënë edhe suportin e vet për të gjithë, po themi, rezistencën e pedagogëve kësaj radhe. Gjithashtu, përgjimi i VOA-s po hetohen penalisht, thot Klodiana Lala, pra, por burimin nuk e nxjerr, është një tjetër titull që ta gjeni sot te Gazeta Shqiptare. Mirë, ecim më tej me një tjetër të përditshme pra për të komentuar përpara së bashku. Jemi në Kosovë te koha net, Kurti nga Tirana bën thirrje për pranverë shqiptare. Gjithashtu mund të lexoni, nuk ja varosi nënën pa paguar antarësinë në BIK, detyrohet ta shes viçin 2 muajsh, pra një ngjarje paksa e çuditshme, por që me sa duket e vërtet. Gjithashtu mund të lexoni Zymberi ligji për pagat favorizues për të fortët, shërbyesit civil të ndinjuar në kuvendin e Kosovës. Gjithashtu mund të lexoni vendimi i kushtetueses ringjall konfliktin për të parin e Prishtinës dhe natyrisht pastaj mund të gjeni dhe mund të lexoni edhe të tjera që vinë lajme që vinë edhe nga fushat të tjera, natyrisht nga sporti e më gjerë pra tek kohanet. Okej, shkojmë tek një tjetër media, kam përshtypjen tani kemi kaluar në mediat ndërkombëtare. Jo, kemi temën. Kemi ende temën. Kemi edhe një temë. Po, lexojmë edhe temën, shikojmë se çfarë ka në faqen kryesore të saj. Natyrisht ishte një letër nga Eni Vasili, e cila më bënte përshtypje në shkrimet e saj. Nuk e di nëse arritet ta shikosh atë, por ishte një editorial që Eni Vasili, gazetare, pra pati shkruar lidhur me ajo kishte lidhur këtë me ngjarjen e përdhunimit të një 13 vjeçari, siç ka ndodhur në Kavaj, por Eni bënte argumentin që kjo edhe se ke parasysh në atë histori të trisht, vajzës që është bërë presion, e mund ta heqim lutem faqen e temës është. Okej. Por vajzës i bëhet presion dhe ajo e lidh me shantazhet që politika i bën politikës vazhdimisht këtu, duke kujtuar çantën e zezë të Babatakut që ngritën nëpër studio, duke shantazhuar apo siç thuhet që tek hoteli i Klement Balilit janë filmuar me orgji apo se këtij politikani ka një video në X vend të botës me X persona dhe këto shantazhe ku videot erotike lidhen me prerje kokash politike, cilat natyrisht edhe të rinjt i dëgjojnë, sepse dëgjojnë mediat e lajmet që i transmetojnë, e pse jo pastaj shantazhojnë njëri tjetrin, po me video erotike, siç politika shqiptare dhe udhëheqësit e këtij kombi kanë bërë për dekada tani. Pra nuk janë një shembull i mirë gjithsesi, natyrisht. E kjo është që argumenton Eni Vasili dhe përmblodhem kështu. Mirë, kemi kaluar tek CNN tani. Okej. Janë se si njëri nga shqimet kryesore tek CNN është se si teknologjia ushtarake amerikane shkon tek armiqtë dhe kanë bërë një investigim, si thua, në gjithë mënyrën se si teknologjitë e tyre të armëve mund të bien në duart që ata nuk i duan. Gjithashtu shikojmë një analizë pse Kina është duke hedhur poshtë disa prej borxheve që ka ajo. Gjithashtu gjejmë se si njëri ndër kryeministri i Japonisë ka fajsuar gratë që nuk lindin për rënien e popullsisë. Pra, fajin e ka vendosur eksaktësisht mbi popullsinë femërore të Japonisë. Janë gratë që nuk lindin, thot ai, dhe për këtë arsye ne jemi duke u mpakur si vend. Këto janë disa prej titujve kryesor tek CNN, shkojmë edhe tek BBC për një moment të shkurtër për të parë se çfarë janë titujt kryesor në atë media. Po, ecim tek BBC. Dhe besoj që do të ketë edhe faqja e fundit që lexojmë për sot. Po. Shikojmë për shembull që kombet rajonal, pra në Amerikën Jugore, kanë dhënë mbështetjen e tyre për Guaidon në Venezuelë. Ai do të jetë presidenti që ata njohin deri tani. Gjithashtu, këshilla tek BBC-a se si mund të jesh vetja jote më produktive dhe më kreative. Kjo është në zonën e kapitalit, e ka të bëjë pra me biznesin dhe ekonominë. Gjithashtu, Kombet e Bashkuara janë duke paralajmëruar se ngritja e tarifave mund të ketë dëme
të rënda në ekonomi. Janë tarifat që vendet ndryshme janë duke i vendosur njëra tjetrës tani në këtë luftë tregtare siç ka nisur. E gjithashtu në BBC mund të gjeni se si 7 vetë kanë humbur jetën në një djegje godine gjatë natës në kryeqytetin e Francës, Paris. Mirë, këto ishin gjithçka që mund t'ju servirim, pra apo kemi Nëse kemi pak kohë, dakor, jemi në limite. Kjo është një video, e cila do të tregoj tani që ka shokuar dhe ka tronditur Suedin. Është një video që tregon një zonjë afro që është me origjinë afrikane, e cila ndodhet në Suedi, por me sa kuptohet ajo tërhiqet zvarr nga treni, edhe pse është shumë shtatzan. Është bashkë me një fëmijë i cili është duke qarë edhe gjithashtu i traumatizuar, por këta janë si thua rojet e sigurisë të trenit, të cilët kanë patur aludimin se zonja ka hyrë atje pa bilet dhe në momentin që ata e kanë gjetur pa bilet, kanë dashur ta gjobisin, ajo nuk ka pranuar që të dalë nga treni, sepse ka qenë në shoqëruar me fëmijë dhe ka thënë jam shumë shtatzan dhe kam nevojë për këtë, por reagimi i tyre ka bërë që në Suedi, i cili njihet si një ndër vendet më tolerante që ka pranuar shumë emigrim, sepse mund të shohësh tani për shembull që zonja është shumë shtatzan dhe ata arrin që të rreqin zvarr. Ka pasur një ndërhyrje nga qytetarë të tjerë që kanë thënë që kjo që po bëni nuk është normale me një zonjë që është në atë gjendje fizike, por me sa kuptojmë rojet e sigurisë nuk kanë hequr dorë dhe e kanë tërhequr realisht e kanë tërhequr zonjën zvarr në stacionin e trenit diku në Suedi. Marrin vesh se 2 prej tyre janë përjashtuar nga puna, ndërkohë janë hequr dhe se reagimi publik ka qenë tepër i fortë dhe thonë ata ka shenja racizmi në mënyrën se si ky person është tërhequr zvarr sepse është me origjinë afrikane dhe ato do të ndodhte kjo me një suedeze bjonde, ata thonë e vëmë në dyshim. Pikërisht, ashtu siç the, duke qenë se Suedia njihet për le të themi tolerancën, në këtë rast vërtet të bën pak të lëmbresa, megjithatë ishte një video e cila ka qarkuar pikërisht, dhe prandaj donim ta ndanim edhe me ju. Mirë, ishte gjithçka për sa takon mediave online, ju hodhëm një vështrim të shpejt, tash do të kemi një hapësirë të shkurtër. Po, do të kthehemi në anën tjetër me më shumë. Po, do të kthehemi sepse do të flasim pikërisht për çështjen e parkimit në kryeqytet, me siguri do të kemi edhe interesin tuaj sepse na prek pak a shumë të tjerë. Mos e largoni. Jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt në Dita Jonë dhe tani është momenti për të prekur paksa edhe interesin publik, apo duke qenë se bëhet fjalë për parkimin këtu në kryeqytet, është pikërisht një undër i miratuar dhe nga Bashkia e Tiranës, ku tani më parkimet mund të paguhen edhe në makinetat. Pra është një tjetër opsion që Bashkia ofron, por është një çështje e cila ka ngjallur debat kjo në fakt sepse dhe përfaqësuesit e opozitës mendojnë që ky është një tjetër koncesion i radhës i qeverisë dhe i bashkisë në këtë rast. Parkimi në kryeqytet është një tmerr pak a shumë. Në shumicën e kohës, kjo është kam përshtypjen ka të bëjë me mënyrën e disiplinimit dhe të shfrytëzimit. Po lexoj disa shifra që janë të rëndësishme që parkimi gjithashtu ka përbën një pjesë të rëndësishme të buxhetit të bashkisë. Natyrisht që po. Kështu që mbledhja pra e këtyre. Po, pavarësisht ka shumë debat sigurisht, por do të mendojmë për shembull që në 2017 nëpërmjet kontratave të parkimit dhe biletave të shitura në rrugët dhe sheshet e parkimit, Bashkia ka arktuar plot 338 milion lek. Pra imagjinoni që kjo shifër është pothuajse dyfishi shumës së mbledhur në 2016. Dhe për këtë vit kanë fituar 450 milion. E di çfarë na shkruan dikush? Arditi shkruan të vjen keq që në Tiranë nuk ka asnjë parkim publik falas, të gjithë janë mësuar të vjedhin në mënyrë ligjore, instanca shtetërore apo private ose ndryshe me ato PPP të famshme. Në çdo rrugë apo lagje parkimi është bërë me pagesë. Pra është një tjetër shqetësim që ngren qytetarët. Por le të lidhemi tani drejt për drejt me kolegun ton Mariglen Mulla, i cili në mos gaboj ndodhet në sheshin Avni Rustemi në këtë mëngjes pra në Tiranë, dhe ai e ka ndjekur nga afër pikërisht këtë çështje pra cilën e duam të diskutojmë. Nuk e di nëse e ka Mariglen tani në linjë dhe natyrisht Mariglen, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Mariglen, e di që ndodhesh në sheshin Avni Rustemi apo jo? Po. Jemi në një nga parkimet e Tiranës në sheshin Avni Rustemi. Mirë, Mariglen, përpara se të pyesim dhe natyrisht të na japësh informacion më të detajuar, le të ndjekim një kronikë që ti ke përgatitur para disa ditësh për të mësuar pak më shumë se për çfarë bëhet fjalë dhe ku qëndron pikërisht problemi i kësaj çështjes, që sapo është miratuar dhe nga Bashkia e Tiranës. Ndjekim kronikën tënde. Debati për parkimet u rikthye sërish në skenën politike. U desh një deklaratë e demokratëve për të sjellë një klim tensioni mes palëve.
Afera e parë është dhënia me koncesion tek një private e mbledhjes së të ardhurave nga parkimet me pagesë në Tiranë. Për të rriepur më shumë nga lekët e qytetarëve të Tiranës, Erion Veliaj do të vendosë disa pajisje për prerjen fizike të biletës. Nga ana tjetër, Këshilli Bashkiak miratoi me shumicë votash këtë vendim. Hapim procedurën e votimit. Kush është pro? Kundër, abstenim s'ka, miratohet. Kryebashkiaku Veliaj tregon se për çfarë bëhet fjalë. Nuk e japim me koncesion se si jemi të shmen, të japim një gjë që mezi e krijuam dhe që po del shumë e dobishme për Bashkinë e Tiranës, Agjencinë e Parkimit ta japim me koncesion, si me bullallën. Kështu që shumë njerëz, sidomos dhe turistë, kanë kërkuar të ketë një automat, siç ka kudo jashtë, çdo 100 metra, çdo 500 metra ai ta vendosim, që të kemë mundësi ta paguajë me xheton. Por opozita insiston për një koncesion. Propozimi sotëm, në arsyetimin që bëra më sipër, është qartësisht një koncesion i manipuluar edhe shumë i sofistikuar, që rrit vlerën e pagesës me 100 lek dhe që padyshim ne nuk bëhemi pjesë e kësaj vjedhje për qytetarët. Pas këtij debati, përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim, në mungesë të atyre demokrat, braktisën mbledhjen. Këto janë të gjitha gjërat të cilat thuhen dhe janë të pavërteta. Në këtë vendim parashikohet pagesa e tarifës së parkimit edhe përmes makinetave, aty ku momentalisht ofrohen një sër shërbimesh si pagesa e energjisë elektrike, ujë i pishëm e tjerë. Okej, unë kam disa pyetje, Mariglen, dua që ta sqarojmë këtë çështje se si qëndron puna. E para dëgjova që flitet që çmimi i parkimit do të rritet me 100 lek. Çfarë do thotë kjo? 100 lek për sa? Për 100 lek për ditë, 100 lek për orë, 100 lek është tani, në fakt do të bëhet 200 lek nga 100 lek. Si qëndron kjo çështja e çmimit? Atëherë Blendi, çështja e çmimit, kundërshtimi i opozitës qëndron pikërisht në faktin e vjeljes së biletës së tarifës së parkimit. Ta zëm se tek ajo makineta atje që ne shohim në pamje, tashmë do të jetë një makinetë e re e instaluar nga Bashkia e Tiranës, si ato që ne pam në kronikën e mëparshme, ku personat e caktuar, cilët duan të parkojnë, nga thonë që të presin një bilet atje dhe mund të parkojnë automjetin. Problemi qëndron, sqarimi për pyetjen tënde Blendi, qëndron tek tarifa për biletën, tek komisioni, ta quajmë kështu, që ekziston në çdo pikë të mbledhjes së parave, prej 500 deri në 1000 lekë të vjetra. Opozita thotë që pikërisht ky komision do të paguhet tashmë nga vetë qytetarë dhe në këtë mënyrë kësaj sipas opozitës do të rritet dhe çmimi me 100 lekë. Ndërsa Bashkia e Tiranës, Këshilli Bashkiak, përfaqësuesit socialistë insistuan që pikërisht ky komision do të paguhet nga Bashkia e Tiranës dhe qytetarët nuk do të jetë të detyruar që të kenë një shtesë në tarifë. Pra, çfarë thot opozita dhe çfarë thot nga ana tjetër Bashkia vetë? Sepse nuk e di se sa nga dalë shuma 100 lekë dhe nëse bëhet fjalë 100 lekë të reja apo 100 lekë të vjetra për këtë, sepse tani paguhet 100 lekë për një orë. 100 lekë të reja, por do të ishte dyfishimi i çmimit. Kështu që kam përshtypjen se nuk qëndron si dhe nuk e dim se nga dal, nga cila analizë. Atëherë opozita i referohet gjithë një ati komisionit për çdo bilet të prerë, pra Blendi. Ndërsa përfaqësuesit socialistë thonë që ky komision, kjo pjesë 50 deri 100 lekë të reja do të paguhet nga vetë Bashkia e Tiranës dhe jo nga qytetarët. Megjithatë, Mariglen, duke qenë se tani me sa duket do të jetë ky opsioni pra i pagesës nëpërmjet makinetave të parkimit. Sa ka të tilla në fakt? Ka të tilla të përhapura në kryeqytet? Është vërtet kaq e mundur që t'i ofrohen qytetarëve që të kenë aksesin e menjëhershëm të shpejtë, të paguajnë parkimin dhe të u vinë në ndihmë pra kjo mënyrë e re që do të hyjë tani më në përdorim? Atëherë, Aulona, momentalisht ekzistojnë disa makineta të tilla, të themi me 10 në Tiranë, ku lehtësisht qytetarët mund të paguajnë energjinë elektrike apo ujin e pishëm në disa nga rrugët kryesore, por propozimi i ri ka të bëjë pikërisht me instalimin e makinetave të reja. Pra në çdo pikë parkimi, pra nëse ne jemi këtu në një pikë parkimi me 28 vende në sheshin Avni Rustemi, do të vendosen të paktën dy makineta ku qytetarët kanë mundësi që të presin biletën e parkimit sipas preferencës së tyre. Pra, sipas propozimit të socialistëve, do të instalohen makineta tek vendet e parkimit. Dhe edhe
edhe ky opsion u kundërshtua nga përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim, pasi siç e ndoqët edhe nga kronika, përfaqësuesit demokrat e bojkotuan këtë mbledhje. Përfaqësuesit e LSI-s, zonja Erisa Xhixho, shtoi se pikërisht dhe instalimi i këtyre makinetave do të përbënte një buxhet shtesë për bashkinë dhe kësaj krijoi edhe koncesione për privat. Sipas saj. Siç po e kuptojmë, pra akuza e opozitës është që Erion Velia do t'i japi këto makineta tek miqtë e tij, tek klientët e vet dhe do t'u japi atyre më shumë para. Unë akoma nuk gjej informacionin me të drejtën se si dhe sa dhe shuma që gjej këtu nuk më përgjigjet se si do mund dilte një shumë. Është si thua që buka, çmimi i bukës do të dyfishohet, por nuk thua se si. Edhe pse, edhe tjetra që kam flitet për të rrjepur më shumë qytetarët, dëgjova. Që ishte shpreha që ishte përdorur në Partinë Demokratike në akuzës për rrjepje, pra po flasim për një rrjepje, që është gjithashtu gjuhë fermerësh në kuptimin e natyrisht. Faktikisht Blendi dhe A2 CNN ka insistuar faktikisht me të kontaktojë me Bashkinë e Tiranës për të marrë një informacion më tepër, një informacion më të detajuar rreth mënyrës se si do të procedohet. Kemi marrë gjithsesi një përgjigje, jemi në pritje të një përfaqësuesi të tyre. Pra edhe bashkia nuk është se ka dhënë një informacion të qartë deri tani se do të kushtoj parkimi më shumë në Tiranë, duke nisur nga muaji. Të duan të dinë qytetarët nëse do të kushtoj më shumë se sa kushtonte deri tani. Kam përshtypjen që shumë e ndjejnë që kushton shtrenjtë që tani. Dhe nëse do të rritet akoma do të ishte katastrofë për xhepat e familjarëve, se kjo nuk është, kjo është për ditë, për njerëzit që punojnë, kjo është për ditë edhe kur punon me orë janë orë të tëra. Po. Në atë mbledhje kryebashkiaku Velia i theksoi disa herë që nuk do të rritet çmimi i parkimit, do të mbetet i njëjti. Ai mori përsipër pagimin e pagesat e këtyre komisioneve që unë sapo përmenda nga vetë buxheti bashkish, kështu që edhe zoti Aldrin Dalipi, kryetari pra i Këshillit Bashkiak, gjithashtu konfirmoi këtë fakt, gjithashtu një përfaqësues socialist shtoi se siguroi edhe një qytetar që nuk do të rritet tarifa, do të mbetet në të njëjtat vlera që ka qenë. Shikojmë se do të zhvillohet natyrisht, do të hasim ditë për ditë në fundit nëse do të kemi apo jo rritje të pagesës së parkimeve në këtu në kryeqytet dhe natyrisht edhe Mariglen dhe gazetarët do ta ndjekin më nga afër këtë problem. Mirë Mariglen, unë vërtet të falenderoj që ishe me ne në këtë lidhje të drejt për drejt, punë të mbar. Shumë faleminderit Mariglen. Dhe qëndrojmë tek informacionet sërish, do të lidhemi tani me studion e lajmeve, atje kemi Erionin i cili na jep të tjera informacione për ditën e sotme. Përshëndetje sërish. Përshëndetje Erion. Euralius thirrri pas ditën e dieshme një takim informal me prokuror dhe gjyqtar me qëllim apelin për aplikimin e njerëzve të drejtësisë për SPAK, ndërsa bashkë me të u theksuan edhe mesazhet që ndërkombëtarët kanë dhënë dhe eksperiencat e tyre për ngritjen e këtyre institucioneve. Deri më tani kanë aplikuar për SPAK 11 persona, ndërkohë që afati fundit të aplikimit është data 7 shkurt dhe përzgjedhja përfundimtare do të ketë 15 prokuror. Lulzim Basha vijon turin e tij në qytete të ndryshme të vendit. Me tregtarët e bizneseve të vogla në Lezhë, Basha diskutoi situatën e vështirë me të cilën ata përballen për shkak të taksave të padrejta, çmimit të energjisë elektrike dhe fuqisë ulët blerëse. Më pas ai u ndal në portin e Shëngjinit, ku tha se peshkatarët e kësaj zone janë përjashtuar me ligj nga një pjesë e peshkimit për të favorizuar oligarkët. Një murgu vu në pranga lidhur me tragjedinë së dielës në liçenin e Shkodrës. Policia e Malit të Zi njoftoi arrestimin e murgut të manastirit Vranjina, i cili akuzohet se ka vepruar kundër sigurisë së përgjithshme, duke shkaktuar rrezik për udhëtarët. Ai e drejtoi varkën me 8 persona që lundronte pa mjetet e nevojshme të sigurisë. Mjeti lundrues u përmbys, rezultati stuhisë me pasojë vdekjen e një familjeje me 3 anëtar nga Mali i Zi. Gjithashtu u mbyt edhe një djalë që u përpoq t'i shpëtonte. Papa Francesku viziton Gadishullin ku ka lindur Islami, duke u bërë drejtues i parë i Kishës Katolike që shkel në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ati i shenjtë pati një takim me liderët islamik në xhaminë e madhe në Abu Dhabi, me shpresën që vizita e tij historike do të nxjisë paqen përmes dialogut ndërfetar. Papa u tha drejtuesve të fesë se besimi nuk duhet të përdoret për të justifikuar urrëtitjen apo dhunën, teksa mori pjesë në konferencën ndërfetare. Francesku i bëri thirrje të rinjve që të kenë kujdes ndaj lajmeve false dhe nga mesazhet negative në botën moderne. Papa Francesku e ka deklaruar edhe më parë që nuk ka dallim mes feve përsa kohë që të gjithë jemi pasardhës të Abrahamit.
Venezuela do të rishikojë marrëdhëniet me vendet e Bashkimit Evropian që kanë njohur liderin e opozitës Juan Guaidó si president të përkohshëm të vendit. Nicolás Maduro i akuzon këto shtete për mbështetje të një grushti shteti të mundshëm kundër tij. Franca, Spanja, Britania, Gjermania dhe disa shtete të tjera anëtare të Bashkimit Evropian koordinuan lëvizjet e tyre duke njohur Guaidón si lider legjitim pas gatimit të ultimatumit 8 ditor për Maduro që do të shpallte zgjedhje të parakohshme presidenciale. Ishte e gjithçka për momentin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafsh. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin që na sjell kaq të përgatitur tani në mëngjes. Ne do të shkojmë tek Moti, zonja Zotrin, tani do të marrim vesh disa prej të rejave që do të ofroj Moti sot për kontinentin evropian dhe rajonin ton. Për të arsye kemi këtu në studio dhe Tanja Porjan e Aty CNN që na informon në mënyrë eksakte dhe profesionale për sa i përket sinoptikës. Mëngjes edhe një herë, Tanja. Po të buzëqesh ndërkohë. Mëngjes, Tanja edhe një herë. Moti në kontinentin evropian të shpresojmë që edhe në Europë do jetë pak a shumë situata si në Shqipëri që ka kushte shumë të mira se sa muaji janar dhe pikërisht për muajin janar ne kemi një informacion ekstra tek Moti ekstra. Konkretisht në Europë kemi problematikë situata paraqitet në mesdheun qendror dhe lindor dhe konkretisht në pellgun e Egjeut ku priten vrasja të shpeshta, rreshje të dëndura shiut dhe rrezikojmë nga përmbajtja e brigjet. Do të marrim vetëm një moment për shkak të mikrofonit tënd që nuk po punon. S'ka problem. Ndërkohë që i rregullojmë Tanjës mikrofonin, le të kujtojmë pak teleshikuesit që mbas pak do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Ornela Jotin, do të jemi pikërisht në Fakultetin e Shkencave Sociale. Atje pritet natyrisht ka një zhvillim për sa i takon edhe protestës së studentëve ku tani më janë bashkuar edhe pedagogët, edhe atje ka zhvillime sepse duket që pedagogët nuk absolutisht ata po gjejnë gjuhën me njëri tjetrin. Me sa duket një situatë e cila ja vlen të raportohet, do të mësojmë më shumë pas pak me Ornela. Marrin detyrën e sqarimit të gjërave këtu në Dita Jonë. Gjërat janë lëmsh gjatë gjithë kohës, i pari nuk merr vesh dyti se çfarë po ndodh në këtë vend, edhe me atë protestë, kështu që do të mundohemi që të sillim pak qartësi për juve. Tanja, ndjes, tani jemi okay. Po thosha që mesdheu qendror dhe lindor parashikoj që të jetë me rreshje intensive stuit fuqishme ere, të natyrës miniciklone, presim përmbytje në brigjet jugore, në pjesën më të madhe të brigjeve jugore të Greqisë, kjo për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve gjatë ditës së sotme. Shumë më mirë paraqitet situata në rajonin e Ballkanit, përveç përjashtuar, domethënë vranësia të shpeshta dhe të herpashershme, pra nuk është vetëm një pjesë e vogël e Ballkanit ka qiell të kthjellët. Pjesa më e madhe e Ballkanit do të jetë përfshirë këtu edhe territorin shqiptar, do të ketë vranësira të larta dhe herpasherë çarje të këtyre vranësirave, ku do të ketë kthjellime, ndërsa pjesa më e madhe e Europës, qendra dhe veriu, por edhe Gadishlli Iberik kalon në kushte shumë komode të Motit, ashtu siç ka qenë në pjesën më të madhe të dimrit Gadishlli Iberik, kryesisht me kthjellime, problematike paraqitet situata në brigjet perëndimore, sërish kemi jugun e Francës, ku ka rreshje kryesisht të shira, kjo për shkak të rritjes së temperaturave gjatë ditës së dieshme, ndërsa jugu i Norvegjisë, por edhe një pjesë e verilindjes së Europës do të jetë me rreshje dëbore, po jo sasi të mëdha. Përsa i përket temperatura, vijojnë temperaturat janë relativisht të ulta, rreth 3 apo 4 gradë më të ulta se sa vlerat tipike të shkurtit, kjo për zonat qendrore po deri poshtë, duke përfshirë edhe mesdheun qendror, pra është tërhequr nga brigjet e Libisë, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit evropian ka temperatura të larta, presim 24 apo 25 gradë Celsius, kjo në jug të Spanjës dhe të Portugalisë, ndërkohë në Ballkan, përfshirë territorin shqiptar, presim temperatura 20 deri në 22 gradë Celsius. Kjo është panorama kontinentale e Motit sot, edhe nesër nuk është e presim ndryshime shumë të mëdha, mbetet dy ekstremet, veri perëndim edhe juglindje të Europës për disa ditë me radhë gjatë muajit shkurt, mbeten problematike. Citojmë edhe erën që do të jetë her pas herë problematike dhe në brigjet shqiptare, por gjatë gjithë muajit shkurt era do të jetë shumë shpesh prezent, do thonë edhe ne do jemi prezent me informacion për erën. Patjetër. Sportën me kapset mbaheni brenda në botë. Patjetër. Shumë faleminderit Tanja Porja që na informon mbi çështjet e Motit në kontinentin, në rajonin ton, gjithashtu. Do të shkojmë edhe një herë tek hapësira sportive për të takuar edhe një herë Real Kodelin që ndodhet atje për të na treguar se çfarë ka ndodhur në fushat. Po, të tjera informacione vinë nga fusha e sportit, edhe njërë tjetër përshëndetje Erald, linja për ty dhe vazhdo të na informosh. Ju përshëndet edhe unë, përshëndetje miq të Aty CNN që vazhdoni të qëndroni me Dita Jonë.
Kalojmë të ndeshjet që janë luajtur në Serina Italiane. Skuadrat e shqiptarëve Lazio dhe Atalanta mbyllën javën e 22 të kampionatit italian. Lazio fitoi 1-0 në fushën e Frozinones me golin vendimtar të shënuar nga Caicedo. Për skuadrën kryeqytetase, portieri Thomas Strakosha ishte titullar, ashtu si edhe shqiptari i Danimarkës Rizat Durmishi. Gjatë lojës u aktivizua edhe sulmuesi përfaqësuese së Kosovës, Balon Berisha. Suksesi me 0 edhe për Atalantën e Trit Berishës dhe Berat Gjimshitit në fushën e Kaljarit. Me sukseset e regjistruara, Atalanta dhe Lazio ngjiten në kuotën e 35 pikëve dhe ndajnë vendin e 5 në Serie A së bashku me Romën. Kalojmë në Premier Ligën angleze, aty ku Liverpooli regjistroi barazimin e dytë me radhë. Skuadra e Jurgen Klopp nuk mori më tepër se rezultati 1-1 në fushën e West Hamit, ku golit avantazhit të Maneju përgjigj Antonio. Pas ndalesës me Leicesterin, ky barazim e ka rihapur garën në futbollin anglez. Liverpooli mbetet në krye të renditjes, por tashmë avantazhi nga Manchester City i vendit të dytë është ngushtuar në vetëm 3 pikë, ndërsa Tottenhami ka 5 pikë më pak. Dhe për të treguar garën, atë që ka ndodhur gjatë kësaj jave në futbollin anglez, nuk ka më mirë se sa kjo karikaturë, është një garë e ndarë. Gara për titullin, 3 skuadra, Liverpooli në krye, Manchester City në vendin e dytë dhe Tottenhami në vendin e tretë. Manchester City fitoi 3-1 me Arsenalin, duke i bërë një nder të madh Manchester Unitedit, rivalëve të tyre të mëdhenj, që ngjiten në vendin e 5 në renditje, ndërkohë që luftojnë me Chelsea dhe pikërisht me Arsenalin për vendin e 4, që është edhe bileta e fundit drejt Champions League-s, objektivi tashmë më real dhe objektivi vetëm i mbetur sezonal për këto 3 skuadra. Këto ishin zhvillimet e tjera të sportit. Ne do të takohemi sërish miqtë dy CNN. Faleminderit Koral Erald. Kolegu Erald ose Korald. Jo, i ktheva kështu në mënyrë të pa vetëdijshme, i ktheva atë le të themi kur ai më thret Elona, nuk më pëlqen shumë se vërtetën. Kështu që në mënyrë të menjëhershme, megjithatë Eraldi di që e dua fort që është një lapsus mos e normal. Jemi zgjuar shumë 5 mëngjesit, kështu që deri diku na justifikohen disa gjëra. Në rregull, mirë. Atëherë do të shkëputemi për pak. Falenderoj Eraldin. Më pas do të jemi me një tjetër kolege, me Ornela Jotin, në lidhje të drejtë për drejtë nga Fakulteti i Shkencave Sociale, për të mësuar më tej për gjithçka që ndodh me protestën e studentëve, tani më jo vetëm të tyre, por edhe të pedagogëve. Rikthehemi shumë shpejt. Mirë se keni ardhur edhe një herë në ekranin e A2CNN, unë jam Blendi, bashkë me Olonën. Çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në 8:45 për t'ju sjellë më të fundit në ekranin ton, këtu në Dita Jonë, për të përpunuar disa prej ngjarjeve kryesore për të hedhur pak dritë mbi to e qartësi për gjithë ju. Për këtë arsye ne kemi në një lidhje të drejtë për drejtë gazetaren ton Ornela Joti, e cila ndodhet në këto momente në oborrin e Fakultetit të Shkencave Sociale këtu në kryeqytet, në mënyrë që të marrim pak nga çfarë po ndodh. Dje janë mbledhur gjithë pedagogët. Ornela na tregoi se çfarë ajo ka, po themi, kuptuar si informacion, dhe do të takojmë edhe njërin prej pedagogëve për të marrë vesh se cilat janë qëndrimet e tyre pas asamblesë. Po, Ornela, edhe njëherë përshëndetje, dhe nëse mund të japësh një informacion, ti tani ndodhesh në Fakultetin e Shkencave Sociale, pra aty ku është edhe paralajmëruar një mbledhje e pedagogëve, apo jo? Mirëmëngjesi. Jam në Fakultetin e Shkencave Sociale, siç e thatë edhe ju, është fakulteti vetëm të paktën deri në këto momente që prej gati 2 muajsh është në bojkot total. Por mund të them që është edhe fakulteti vetëm që deri tani ka, le të themi, një shkresë zyrtare të asamblesë së pedagogëve, të cilët kanë pranuar bojkotin, grevën pa fat, le të themi. Ndërkohë që po dje në mbledhjen e pedagogëve nga universitetet të ndryshme të Tiranës, por jo vetëm, ka pasur përfaqësi nga ky fakultet dhe nga fakultetet të tjera ku i është bërë thirrje pedagogëve të mbështesin nismën e Fakultetit të Shkencave Sociale, e po ashtu i kanë bërë thirrje edhe Senatit
për të patur një qëndrim në lidhje me ligjin e arsimit të lartë. Gjithsesi Aulona dhe Blendi, unë kam këtu një prej pedagogëve, është edhe përfaqësuesi apo drejtuesi i lëvizjes për universitetin, por këtu është si pedagog i Fakultetit të Shkencave Sociale, Arlind Qorin, i cili do të më tregoj për situatën. Mirëmëngjes, Arlind. Mirëmëngjes. Po, më lër ta saksoj për herë të 200 që unë nuk jam drejtuesi asgjëje, si jam as drejtuesi familjes time, domethënë, sepse besoj te barazia. Unë jam thjesht aktivist i lëvizjes për universitetin, që kam fatin e mirë ose të keq dalë sikur shpesh televizor se shoh dhe shokët e mi. Tani ju jeni pedagog i Fakultetit të Shkencave Sociale. Jeni fakulteti vetëm që gati 2 muaj jeni në bojkot. Do të vazhdoni kështu sepse jeni po fakulteti vetëm që pedagogët janë dhe janë shprehur për bojkot, por nuk keni, le të themi, mbështetjen e fakulteteve tjera, të paktën deri sot. Unë nuk e di nëse jemi vetëmi në bojkot. Sigurisht jemi i pari që kemi marrë një vendim zyrtar të Asamblesë Pedagogëve të Fakultetit për të hedhur në grevë dhe atë situatë do ta respektojmë deri në fund. U kemi bërë thirrje fakulteteve tjera, asambleve të fakulteteve tjera, edhe ne vetë si Asamble Fakulteti, po edhe dje në këtë takimin e përbashkët pedagogëve, që sa më parë të mbledhin asamblet e tyre, edhe të mbajnë qëndrim. Me shpresin do të mbajnë një qëndrim pozitiv në raport me grevën, do të jetë edhe ata po ashtu në grevë, për të drejta që janë të gjithëve, janë të studentët në radhë parë, pastaj pedagogëve, po janë edhe për të mirën e shoqërisë. Në fakt, mbledhja e asamblesë ishte një lloj qëndrimi për ligjin e arsimit të lartë Arlind, apo edhe për VKM-t e dhjetorit të Këshillit Ministrave? Mbledhja e asamble, ne kemi mbledhur 2 asamble këto, le të themi, në janar. Në radhë parë ka qenë kundër ligjit të arsimit të lartë dhe ne në fakt jemi lodhur duke u shprehur kundër ligjit të arsimit të lartë. Dhe që në vitin 2015 pedagogët e këtij fakulteti, pa edhe studentët e këtij fakulteti, me peticione, me mbledhje, me protesta, janë kundërvënë, le të themi, ligjit të arsimit të lartë. Dhe për mendimin tim, ligji i arsimit të lartë është trumbullari gjithçkaje. VKM-t janë gjëra dorës dytë apo tretë që sigurisht prekin, cënojnë autonominë akademia, autonominë, le të themi, universiteteve, po siç thash, problemi kryesor është ligji, është qasja e qeverisë ndaj universiteteve publike, mënyra se si qeveria do të shndrojë universitetet publike në lloj kopje të atyre që unë i quaj diplomore private, që kërkon ta shndrojë studentin klient, pedagogun punëtor me mëditje, edhe në fund fare ta kontrollojë universitetin përmes mekanizmat e saj siç janë bordet e administrimit. Çfarë do të bëni? Do të vazhdoni kështu pa limit, Arlind, ndërkohë që është folur edhe për një rrezikim të vitit akademik? Asjeta nuk është pa limit, kështu që nuk mund të ketë gjëra pa limit. Le do të vazhdojmë, dy janë skenarët e mundshëm. I pari është që bëhen të gjitha asamblet ose bëhen shumë asamblet, më shumë asamblet fakultetesh edhe arrim, le të themi, besojnë në arrim i fitorit shpejt për të mirën e universitetit. Në rastin më të keq, nëse ndodh se asamblet, le të themi, tjera nuk mlidhen, atëherë do të besoj, nuk e di, do flas me kolegët, po do të gjejmë mënyra të tjera të vazhdimit të rezistencës. Ajo që është e sigurt është që ne nuk do të ndajmë për asnjë moment rezistencën, sepse nuk jemi duke luftuar thjesht për veten. Ishim për të luftuar thjesht për veten, do ishim vazhduar këtë rutinën tonë këtu në fakultet. Jemi duke luftuar, besojmë për diçka të madhe. Falë studentëve ne jemi frymëzuar të luftojmë më në fund për diçka të madhe. Kështu që çfarë do lloj sakrifice momentale është tërësisht e justifikueshme përpara kësaj gjëje që unë quaj historike. Kam një pyetje nga studio, po Aulona. Po jo, doja thjesht të pyesja Arlindin, përse tani, përse në këtë moment pedagogët vendosën të bashkohen studentëve? Pse ata nuk i bashkuan kur, le të themi, dhe protesta e studentëve ishte në kulmin e tyre dhe mbase mund t'i kishin ndihmuar edhe më shumë ata që do t'i kishin përkrahur. Përse pikërisht tani në këtë moment? Pyetje e mirë. E kuptoj. Kam një pyetje nga Aulona. Përse tani pedagogët u bën bashkë me studentët, ndërkohë që protesta e tyre ka nisur që në 6 dhjetor? A mos duhej që të bashkoheshit ju, por gjithë pedagogët? Pedagogët janë bashkuar me studentët në mënyrë jo formale, le të themi, do të thonë unë dhe shumë kolegë tjerë kemi qenë mes në studentëve nga dita e parë, me orë tëra, le të themi, bashkë me studentët në protestë, bashkë me studentët në bojkot, bashkë me studentët, edhe studentët janë sot me ne, le të themi, në grevë. Ajo që ka ndodhur si e re këtë moment të fundit, le të themi, është fakti që ne e kemi formalizuar mbështetjen tonë ndaj studentëve. Në fillim me një deklaratë, po pastaj deklarata është si një fjalë që merr era, domethënë, po edhe me një akt serioz
të hyrjes në grevë. Në fakt, ishte një reagim i vonuar nga ne pedagogëve. Po shikoni, më përpara, si thua, ne edhe mund të justifikoheshim thonjza se jemi me studentët, jemi aty e kështu me radhë. Proteste studentëve? Sigurisht ishte protestë rreth fare studentëve, pastaj ishte edhe proteste çdo kujt, edhe pedagogëve dhe qytetarëve që duan të mirën arsimit dhe duan të mirën thuaç këtij vendi. Ama gjykuam që në këtë moment kauza studentore dhe në përgjithësi kauza e universitetit kishte nevojë për daljen tonë me një hap të guximshëm, siç është greva, sidomos në kushtet e një vendi si vendi ynë, në cilin grevat janë të rralla ose pothuajse inekzistente, ku frika është e madhe. Orina, nëse mund t'i bëjmë një pyetje. Provimeve se po afron. Në 1991 dhe 1997 shkolla është ndërprer edhe për më gjatë se sa në këtë vit akademik, edhe prapë janë gjetur zgjidhje teknike të zëvendësimit të orëve. Unë besoj që jemi ende në kohë për të gjetur zgjidhje teknike, dhe zgjidhjet janë, le të themi, të gjetshme. Ajo për të cilët ne luftojmë dhe po luftojmë është që kur të hymë përsëri në klasë, mos jenë më klasët e vjetra. Se qofse ne domethënë hymë klasë, këtu s'ka ndryshuar asgjë. Qofse hymë klasë dhe vazhdon, le të themi, keq trajtimi i studentëve, keq trajtimi i universitetit, çifligarizimi i vet, komercializimi edhe kontrolli nga qeveria, atëherë le themi, nuk ja vlen. Unë jam pedagog për shumë vitesh këtë fakultet. Nëse mund të bëjmë një ndërhyrje. Studenti për studentin. Po, ka disa pedagog që për mendimin tim abuzojnë me detyrën, që studentët i kanë evidentuar, po mendoj që e rëndësishme është që të niset një proces transparent, demokratik i llogaridhënies. Sepse për këtë proces u kam përshtypjen që shumica dërmuese pedagogëve janë dakord, sepse as ata nuk duan të bajnë kurriz bëma të këshia, le të themi, të kolektivëve. Shiko, doja të thosha diçka, ndërhyrja ime ishte e para këtu, në 91-97 situata kanë qenë tepër kritike, dhe mungesa e arsimit ka dhënë pasoja në shoqëri me profesionistë shumë të dobët, që ne i vuajmë akoma dhe sot si pasojë e mësimit të bërë ashtu shkele shkolle me orë të paplotësuara. E para nuk do të ishte për të krahasuar, dhe e dyta, ajo çfarë Arlindi përshkruan është një botë më e mirë, një fakultet ku gjithë sillen mirë, ku askush nuk shkelet e drejta. Kam përshtypjen që kjo nuk mund të plotësohet shpejt, do doja shumë që të ishte ashtu, por nuk mendoj se kjo mund të arrihet brenda 1, 2 apo 3 vjetëve, jo më 1, 2 apo 3 javëve. Një fakultet perfekt, siç ai e përshkroi, kur këta do hyjnë në klasë. E kuptoj, vetëm duhet ja përcjell Arlindit, sigurisht. Shkurtimisht. Edhe pak më parë, në 97 më thot Blendi ishte një vit i jashtëzakonshëm dhe nuk mund të krahasohet me ditët e sotme. Po ashtu, atë që thatë ju që duhet të ndryshojë fryma në universitete, nuk do duhet një vit akademik, por më shumë. Ju do të vazhdoni kështu? Sigurisht. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme. Nuk është e jashtëzakonshme si në 97, nuk është nuk është e jashtëzakonshme si në 91 ku ndroi një sistem politik edhe shoqëror. Jo, prapë në historinë e Shqipërisë është një periudhë e jashtëzakonshme, nuk ka ndodhur kurrë që studentët masivisht të luftojnë për universitetin, të vënë i cep qeverinë, të lënë pagoj gjithë sistemin politik, trondisin dhe të japin shpresë mbar, le të themi, popullit shqiptar. Në këtë kuptim është një periudhë e jashtëzakonshme dhe historike. Po të them që varet shumë nga çfarë do të arrijmë ne në fund të këtij procesi. Çfarë prisni? Ne presim. Ose çfarë keni vënë qëllim vetes? Ne kemi disa kërkesa, do të thënë. E para njëherë solidarizohemi me kërkesat e studentëve. Studentët kanë ca kërkesa demokratike, të përfaqësimit të tyre, të pjesëmarrjes së tyre. Po them që kjo është vetëm një protestë për arsim apo jo vetëm kaq? Kjo është një protestë për arsimin dhe duke qenë për arsimin, është njëkohësisht edhe për mbar raportet shoqërore, se arsimi nuk është dhe një shpudh nga marrëdhëniet e tjera shoqërore, përkundrazi është mendoj në zemër të vet. Pra po thoya që është shumë e rëndësishme se si ne e çojmë fund këtë lloj procesi, si hapi pastaj një faqe të re të jetës universitare shqiptare. Vetëm një pyetje kam, që se dje ka qenë i ftuar kreu i vetvendosjes Albin Kurti, ai ka folur për pranverën, le të themi, shqiptare. Ndërkohë pati shumë debate edhe qëndrimi i tij, por edhe vizita e tij në Fakultetin e Shkencave Sociale. Ka pasur një ftesë zyrtare nga ana juaj, kanë qenë studentët, si ka ardhur këtu? Në universitetin e vjetër
që kishin deri para dhjetorit, kishte nevojë që të të ftonte ku diun kush, dekani, rektori, presidenti i Republikës, ku diun çfarë. Në këtë universitetin e ri që ne po bëjmë tani, çdo njeri, çdo grup studentësh, çdo grup pedagogësh mund të ftojë këdo të flasë për çështje publike. Kështu që nuk e kuptoj. Flisni për një herë të re universiteti. Sepse ne po e bëjmë, të paktën në këtë fakultet ne kemi filluar tashmë herën e re të universitetit, domethënë, studentët nuk janë thjesht në protestë, studentët janë duke rikrijuar universitetin, për ditë ka ligjërata, për ditë ka takime kështu me radhë. Pra po ndodh ai universiteti i ri që ne kemi. Sigurisht ky është hapi i parë në një vend të rëndësishëm që përmes shembullit vet kërkon të rezonojë jashtë edhe të ndikojë në transformimin që po thojmë. Kështu që nuk e kuptoj këtë tmerrin e madh sepse këtu erdhi Albin Kurti, i cili mbajti një ligjëratë për mendimin tim serioze edhe të lavdërueshme. Pastaj se del dikush këtu e thotë jo po se ftova unë, kam përshtypjen që është dhe në nderin e kësaj që po ndodh që Albini se ka ftuar dekani, rektori, kryeministri apo diun kush. Mirë. Faleminderit ju. Ornela, faleminderit për informacionin, natyrisht falenderoj edhe Arlindin për ndërhyrjen që pati në emision. Shkurtimisht, Ornela, çfarë pritet të ndodhi sot për ta mbyllur pastaj edhe lidhjen bashkë? Çfarë pritet të ndodhi sot? Atëherë, siç e thash edhe pak më parë, Fakulteti i Shkencave Sociale është i vetmi fakultet në Universitetin e Tiranës i cili vazhdon bojkotin masiv, por tashmë ka edhe një qendrim zyrtar të Asamblesë së Pedagogëve për një grev pa afat. Sot pritet që të ketë një reagim nga 5 fakultetet e tjera të Universitetit të Tiranës, flas gjithmonë për pedagogët, për asamblenë e tyre. Më parë duhet të mblidhen, duhet të thirret nga 1/3 e pedagogëve ose nga dekani dhe më pas me shumicë votash, ata duhet vendosin nëse do të jenë për bojkot, grev një ditore apo grev pa afat. Në rast se nuk do të mblidhen, siç e tha edhe pedagogu Arlind Qori, edhe Fakulteti i Shkencave Sociale ndoshta duhet të rishikojë vendimin e tij, pasi i vetëm në këtë bojkot ndoshta do të dalë humbur në kuptimin e rrezikimit të vitit akademik dhe orëve të humbura. Mirë. Ky është në fakt informacioni, do të shikojmë natyrisht është një ngjarje që do të ketë. Më shumë pak kuptoj. Do të ketë zhvillime gjithsesi. Sepse është nëse disa panjora dhe marrin zgjidhje. Okej. Shumë faleminderit Ornela. Mirë Ornel, faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak dhe do të rikthehemi pastaj me Rritet Sociale, do të jemi me Erion Dushin këtu në studio. Mirë se keni ardhur edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN. Unë jam Blendi Salaj bashkë me Olona Mingën për ta drejtuar këtë program, edhe bashkë me ne janë sigurisht edhe një ekip i tërë i njerëzve që duken në ekran, atyre që nuk duken në ekran, cilët i falenderojmë gjithashtu për gjithë mbështetjen dhe punën. Tani do të takojmë Erion Dushin, me njëri që duket nga pranë tani, jo në atë strukturën e zakonshme të lajmeve, por për të folur pak mbi çfarë ndodh në rrjetet sociale. Po çfarë ndodh aty ku zhvillohet lajmi, aty ku merr spunto gjithçka dhe prej mandej zgjerohet në media, qoftë kjo televizive, radiofonike apo e shkruar. Kemi një hesap të pambyllur për sa përket opozitës për çështjen që u diskutua edhe në seancën e fundit plenare që degeneroi madje edhe në sharje, që ka të bëjë me një raport të Zërit Amerikës për vjedhjen e zgjedhjeve në Shqipëri dhe bashkëpunimin e grupit Avdyllaj nga Shijaku me kryetarin e Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako për blerjen e këtyre zgjedhjeve, se si vërtetohej kjo nëpërmjet një hulumtimi që kishte bërë gazetarja Klodiana Lala. Mirë po, jo më larg se mbrëm, me sa duket kreu i opozitës dhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nëpërmjet një postimi në Twitter ka dashur ta rikthejë vëmendjen e opinionit publik te kjo çështje, jo më kot për vetë faktin se edhe vetë gazetaria ka thënë që prokuroria tani më ka hapur një hetim në lidhje me burimin e saj të informacionit për sa i takon vjedhjes së zgjedhjeve në Shqipëri. Dhe ndër të tjera, Basha shkruan. Jo, vetëm që është vjedhja e zgjedhjeve është sepse po flitet për shitblerje vote, nuk është eksaktësisht e njëjta gjë si vjedhje zgjedhjesh, sidoqë, por duhet thjesht ta nënvizojmë këtë faktin. Mund të takosh personalisht zotin Basha të sqarosh. Kjo prokurori që nuk arreston politikanët, shkruan ai, e kapur në flagrancë duke vjedhur zgjedhjet me krimin organizuar, por hap hetime kundër gazetares që ka kurajon të publikojë skandalin në Zërin e Amerikës
nuk është më prokurori, por mask e krimit në rrugë dhe në qeveri. Kjo ishte një ndër postimet e fundit të zotit Basha. Le themi që zoti Basha nuk është se është aktiv në rrjetet sociale, rolin e opozitarit të denjë ka bërë deri më sot ish kryeministri Sali Berisha nëpërmjet postimeve të vazhdueshme, por njëkohësisht edhe komenteve që i vinë atij. Do ndryshojmë temën, do kalojmë në një tjetër çështje për sa i takon çështjes së opozitarizmit në Shqipëri. Dhe është një tjetër postim që e ka nxjerr jo më larg se një ditë më parë zoti Basha, që ka të bëjë me studentët, ku shkruan i kapur nga paniku, Rama kërcënon studentët me humbjen e vitit shkollor, me mirënjohje për shembullin e tyre. Opozita i siguron studentët që viti akademik nuk do të humbas. Nuk e di se çfarë garancie mund të jap kreu i opozitës për sa i takon vitit universitar, kur është rektorati ai që merr vendime, janë universitetet, fakultetet përkatëse, por ka dashur t'i dalë në mbrojtje studentëve. Përgjigjen për Bashën kësaj radhe, për t'i rënë shkurt, e ka Elisa Spiropali nëpërmjet një postimi jo më larg se ditën e djeshme në rrjetet sociale, ku shkruan: Lulzim Basha u dërgon selam studentëve pengmarrës dhe u thotë që askush nuk ka djeg vitin akademik. Vitin akademik e djeg mos frekuentimi i mësimit dhe jo politika. Kjo ishte përgjigja që Elisa Spiropali ka dashur t'i jap kësaj çështje për sa i takon studentëve. Çështja e studentëve, le të themi, po zvarritet, por njëkohësisht nuk po merr zgjidhje, ka përçarje në fleshat informative. Unë ju përsolla asamblenë e dieshme që nuk ishte një asamblee e qenësishme për vetë faktin se nuk ishte pjesëmarrjen e merituar sikurse ishte paralajmëruar, ndër të tjera ishte thënë që në të do të merrnin pjesë të gjitha universitetet e Tiranës, çka nuk ndodhi kështu, por pati gjithashtu dhe konfrontime mes palëve gjatë asamblesë së dieshme për faktin se kishte njerëz që nuk ishin të universiteteve publike, por edhe ata që ishin me kohë të pjesshme në universitete dhe ishin pjesëmarrës aty. Pra, nuk ishte ajo që mund të formëzonte një vendim për sa i takon grevës së pedagogëve tani, bashkimin e tyre në këtë bojkot që ata po i bëjnë mësimit, apo të tilla gjëra të ngjashme. Do të kalojmë tek një tjetër postim dhe për çështjen e studentëve është edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili ndër të tjera ka hedhur një video ditën e djeshme ku tregon studentët e Shkodrës të përballjen me rektorin që vepron kundër tyre, shkruan ai. Ata vazhdojnë bojkotin, ndiqeni debatin. Është rektori që i kërcënon ata dhe i thotë që duhet ta lini këtë bojkot, por për më tepër le ta ndjekim pak sepse është një video. A shkun tash? Ma si shkum në për shpitale si të marrim këto veterana bronkopneumonia, këtë do të bëti. A mbyllim këtu? Kështu që me çështjen e studentëve, mund të mbyllim edhe pjesën e lajmeve në rrjetet sociale. Rikthehemi ndërkohë në studio, pikërisht nga ky postim dhe i kryeministrit, mirë. Ish kryeministrit. Sot, me sa duket që nga Dita. Një kryeministër gjithmonë kryeministër, si në Amerikë gjithmonë gjithmonë president. Po, e vërtetë. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, tani është sërish momenti. Shumë shpejt, jemi shumë vonë me kohën, por duhet të përpiqemi që të fitojmë kohën, si do ja bëjmë, nuk e di. Do të arrijmë natyrisht, sepse më pas në studio do të kemi edhe dy të rinj për të na dhënë një shembull shumë të mirë të dy të rinjve të cilët ja kanë dalë në mënyrë tepër me atë fantazinë e tyre në mënyrë tepër inovative, le të themi kështu. Dhe do të kemi në studio do të jetë Enri Leka dhe Giulia Meçaj mbas pak. Por ndërkohë le të kalojmë sërish në studion e lajmeve, kemi atje Eraldin me të fundit nga fusha e sportit. Linja për ty, Erald. Sërish në këtë lidhje të tretë me zhvillimet nga sporti, Interi po kalon padyshim një moment delikat dhe situata i ka prekur të gjithë, edhe Mauro Icardin, i cili nuk shënon prej 6 ndeshjesh në Serina italiane. Klubi ka kërkuar kapitenit që të tërheqë skuadrën përpara për ta nxjerrë nga ky moment i vështirë, por situata rreth sulmuesit nuk është e qetë. Ylli i Argjentinas ka hapur edhe një polemik me tifozët pas vërshëllimave në humbje ndaj Bolonjës. Nëse nuk e do kur humbet, mos e duaj kur fiton. Ishte mesazhi i postuar nga Icardi në Instagram që lë pak vend për interpretime. Një qëndrim i cili mund ta thellojë krisjen e kapitenit dhe tifozëve drejt një pike pa kthim. Pas 12 vitesh, 519 ndeshjeve dhe 121 golave, Marek Hamšík, kapiteni dhe një nga ikonat e Napolit, do të lërë italianët për një aventurë të re te kinezët e Dajlan. Operacioni mban vlerën e 15 milion eurove. Atje sulmuesi do të përfitojë 9 milion euro në sezon plus bonuse. Tifozët napoletan kanë përshëndetur një prej lojtarëve më besnik të skuadrës së tyre, duke mirëkuptuar zgjedhjen e slovakut. Ndeshja ndaj Sampdorias ishte edhe e fundit e Hamšík me ngjyrat e kaltra.
kalojmë te një episod mjaft kurioz në botën e futbollit, pasi shpesh jemi mësuar që të shohim ndërhyrje nga të cilat gjyqtarët ndoshta me pak bujari i cilësojnë edhe si të parregullta, por për një nga futbollistët e Reading në Championshipin anglez, goditja me taka në fytyrë nga një kundërshtar nuk i ka bërë përshtypje arbitrit kryesor, i cili ka lejuar lojën që të vazhdonte. Futbollisti i Reading pësoi edhe disa çarje në fytyrën e tij, bëhet fjalë për Nelson Oliveirën, dhe ai tashmë do t'i nënshtrohet një operacioni. Në Angli futbolli cilësohet një lojë burrërore dhe kontakti i fortë fizik lejohet për ta bërë edhe më të luftuar ndeshjen. Megjithatë, duket se ky rast ka tejkaluar çdo standard. Kjo ishte edhe një përmbledhje e të gjitha zhvillimeve sportive që ka ndodhur në futbollin shqiptar, por mbi të gjitha edhe në arenën ndërkombëtare. Linja për ju sërish Blendi dhe Aulona. Shumë faleminderit Rald për gjithçka. Mirë, do shkojmë për të parë tani edhe diçka lidhur me motin, por është informacioni ekstra që Tania na sjell çdo mëngjes. Është një kohë ku diçka që është kurioze, diçka që ka të bëjë me një fenomen veçantë, bëhet pjesë e programit. Edhe një herë Tania, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt, sot kam zgjedhur, duke qenë se vërtet jemi vetëm në fillim të 2019-s, 2019 është cilësuar si viti i tornadove, të paktën për Europën dhe kryesisht për Mesdheun. Nëse shohim në hartë, në fakt, nëse shohim në hartë, të gjithë këto trekëndçat e kush janë tornado të regjistruar vetëm gjatë muajit janar, pra jemi vetëm në fillim të 2019-s dhe rekordin e thyen brigjet turke dhe Antalya, ku në mos gaboj një mëngjes ne kemi dhënë nga data 24 deri në 27 janar tornadot në Antalya, pra nga 24 në 27 ka patur 7 tornado vetëm në Antalya, pra në brigjet e Antalyas, dhe kjo është një rezume vetëm e muajit janar. Domethënë, kjo situatë në kuadrin e modit ekstrem, Australia po digjet, ngrin Amerika, Europa me mod ekstrem, dhe fatmirësisht do theksojmë që territori shqiptar, domethënë deri në këtë moment, përveç disa ditëve të ftohta, kemi qenë me shumë fat, domethënë që kushtet e motit na kanë favorizuar. Dhe shkurtimisht për gjithë ato që na ndjekin, Shqipëria sot do të jetë kryesisht me motokthjell dhe temperaturat do të jenë shumë komode, maksimum pritet deri në 19 apo 20 gradë. Kjo ishte gjithçka në lidhje me kushtet e motit për Dita Jonë, ndërsa me shikuesit e A2-CNN unë do shihem gjatë edicioneve informative. Ju vazhdoni, ju rekurikim ne. Mirë, ne do të themi mbas pak me ndërprerje shumë të shkurtër këtu, do të takojmë sipërmarrës të rinj të biznesit, sa ide, cilat bëjnë që njerëzit të vetë punësohen. Këta janë fitues të një programi nga Kombet e Bashkuara që i kanë mbështetur këto ide, por ne do të mësojmë më shumë vetëm mbas disa sekondash. Programi i vetëpunësimit, që është njëri ndër programet e Kombeve Bashkuara këtu në Shqipëri, është vetëm njëri prej atyre që na ka sjellë në vëmendje disa prej shembujve që donim të sillim tek ju sot. Bëhet fjalë për të rinjtë të reja, të cilët kanë shansin që një ide të tyre ta zhvillojnë e ta kthejnë një biznes prej vërteti. Ne kemi për takuar dy prej tyre sot, këtu në studio kemi Giulia Meçajn dhe gjithashtu me ne është sot dhe Enri Leka. Unë do doja që t'i uroja mirëmëngjesi që të dyve. Po, mirëmëngjes që dyve, natyrisht edhe Enrit e kemi pak larg, po gjithsesi besoj na dëgjon dhe na shikon mirë, dhe natyrisht edhe Giulian e kemi këtu në studio, pra dy raste të dy të rinjve, le të themi gjithsecili prej të dyve, me dy profesione krejt të kundërta, gati duket, por që me sa duket kanë filluar të ecin mirë dhe të ndërtojnë, pse jo, të mendojnë të ndërtojnë një të ardhme. Atëherë, fillojmë me ty Giulia, me që të kemi këtu. Na trego pak për Zumba Club. Kjo është çfarë ti ke nisur si aktivitet, si lindi kjo ide për të bërë një klub Zumba të ndin? Atëherë, kjo ide nisi më shumë nga pasioni që unë kam për kërcimin, që në fëmijëri gjë që më pëlqente më shumë të bëja është kërceja, dhe edhe pse studimet e mia janë pak ndryshe, unë kam mbaruar fakultetin ekonomik tek Universiteti i Tiranës për financë. Më pëlqen shumë ajo që kam mbaruar, megjithatë tani po bëj një miks të pasionit dhe asaj që unë kam bërë, sepse menaxhoj biznesin tim. Zumba nisi nga një ide sepse
Mua më pëlqente të kërceja bëja zumba në Tiranë dhe në Durrës nuk kisha, sepse unë jam nga Durrësi, që ta themi dhe për publikun. Nga Durrësi. Realisht fjeta në Tiranë, sepse kisha mos nuk vija në kohë. Dhe kisha dëshirë që dhe të rinj në Durrës të bashkonin me këtë kërcim, sepse është shumë i këndshëm dhe ka diçka. Është për të gjithë njerëzit, nuk është vetëm për ata që dinë të kërcejnë. Ka lëvizje të thjeshta, ndërkohë ti mbushesh me energji, çliron stresin. Ka shumë anë pozitive dhe trajnimi që unë mora pjesë, realisht në fillim isha shumë skeptike, tani i them gjithë të rinjve që çfarë do lloj mundësie që të kenë të aplikojnë, sepse ne nuk kemi besim këtu në Shqipëri, jo se nuk do fitojmë themi, por realisht nuk duhet ta provojmë çdo gjë. Pastaj nëse del, okay, nëse jo. Sepse për te zumës, kjo ka të bëjë me dhe thelbi i kësaj çështje është që njerëzit mund të krijojnë diçka. Pra ti ke ngritur një biznes që nuk ekziston. Dhe kjo ishte ideja jote, ishte dëshira jote dhe sot është realiteti yt. Ku ti auditi ndoshta nuk ishte aq, po themi, aq i bukur sa ç'mund ta mendosh, edhe ka unë kam ndruar degën në shkollë prej kontabilitetit, me thënë drejtë. Seriozisht? Dola shumë mirë, po thash, kjo nuk është për mua dhe vazhdova diçka t'ja kujt sot. Imagjino. Po, imagjino, mund isha unë llogaritare në këtë tavolinë. Po prandaj trego pak për këtë. Është e mundur pra që të ngresh diçka sot, se shumë ankohen, s'ka punë. Atëherë, jam dhënë mes të rinjve që ankohen. Unë mendoj se sado e vështirë të jetë, ne mund të realizojmë çfarë do lloj gjëje që duam, vetëm se duhet shumë punë. Duhet shumë punë dhe nuk duhet heqësh dorë. Edhe unë realisht tani nuk mbesoj akoma që kam realizuar atë ëndrrën time në sirtar, por që është e mundur. Duhet t'i marrësh gjërat pak me radhë, të planifikosh se ku do ta fillosh dhe ku do të arrish, por që asgjë nuk është e pamundur dhe pasioni dhe vullneti dhe punë, shumë punë. Unë e fillova duke hapur thjesht një faqe Facebooku, realisht para se të merrja pjesë tek trajnimi, sepse ka rreth 5 vjet, por tani është ndërtuar tamam si biznes që funksionon. Hapa një faqe Facebooku, llogarita se kostot minimale që mua më donin për të ndërtuar një sallë të thjeshtë, fillimisht, kur pash që pronotimet më mbulonin kostot, që të paktën dilja 0-0, mos shpenzoja nga të ardhurat e mia, direkt për një javë rregullova sallën, i kam torturuar pak njerëzit e shtëpisë, se realisht në ato momente unë punoja dhe studioja master, punoja dhe me një punë tjetër, por që shumë shpejt. Ndërkohë që do të shikojmë edhe disa momente nga puna jote, pra ambienti ku ti punon, si rezulton në fakt si rezulton si biznes, përpara se të kalojmë pastaj edhe tek Enri. Si rezulton si biznes për momentin? Për sa i përket të ardhurave? Po je kënaqur? Atëherë, unë jam e kënaqur, kam parë në këto 2 vjet që të ardhurat janë është i njëjti trend. Janë ato periudhat kur ke më shumë punë, janë ato periudhat kur nuk ke, sidomos dhjetor, janar, shkurt, është pak e vështirë sepse njerëzit duan të ikin për pushime, i kursejnë pak të ardhurat ose jo ftohti. Dhe realisht në Durrës jemi pak më të plogër se në Tiranë dhe kemi një çik komplekse dhe dëshira. E pranoni vetë? E pranoj sepse aty jetoj dhe qëllimi im është edhe ta ndryshoj pak mentalitetin dhe të ndryshoj pak, të gjallëroj pak më shumë. Po kur afron sezoni i plazhit, duan njerëzit pastaj të vinë në formë? Direkt në mars, shkurt mars ndryshon komplet. Në shkurt jemi pak shumë, në mars kur barritet, të gjithë duan të dobësohen për 3 muaj, por duhet i bëj thirrje që nuk dobësohesh dot për 3 muaj. Duhet që ta kemi si aktivitet të bëhet për dishmëria jonë, sepse përveç pamjes fizike na bën mirë për organizmin, për çdo gjë, sistemin imunitar. Dhe Zumba Club është e disponueshme në Durrës. Po, absolutisht. Do të takojmë pak Enrin në anën tjetër të televizionit tonë, do të disi larg fizikisht nga ne, por e kemi pranë ekran. Enri, mirëmëngjes edhe një herë. Unë doja që të flisim pak bashkë për historinë mbas Material. Siç quhet kompania Material, ka bashkuar 2 fjalë. Trego pak si niset e çfarë është Material Lab. Material Lab, okay. Shqiptar. Na prezanto pak me këtë projekt. Material Lab. Po, atëherë Material Lab nis bashkërisht me një projekt tjetër, i cili ishte disi më përpara se vetë Material Lab. Fab Labin vetvete, unë jam pak i fiksuar me këtë çështjen e labeve. Po pra. Sepse është fjalë e madhe, fjalë e bukur, laborator, do të thotë me fjalë është thjesht një shkurtim i fjalës laborator. Pra në vetvete Fab Labi është ai që fabrikon një laborator fabrikimi ose prodhimi, prototipesh në vetvete të gjitha llojeve, kurse Material Labi është ai që plotson
Fab Labin me nevojat e tij për lëndë parë. Pra, këto materiale që përpunohen në Fab Lab sillen ose importohen nga Material Labi. Për çfarë lloj materiale janë këto? Ashtu siç fokusi ka një target group të caktuar, pra Fab Labin vetvete sensin e ka tek studentët e arteve në përgjithësi të arkitekturës, dizajnit, dhe Material Labi merret fiks me plotësimin e këtyre nevojave, duke qenë se në Shqipëri nuk ka një kancelari specifike me një target group specifik si që janë studentët e artit, si që janë studentët e arkitekturës ose dizajnit. Pra, sjell këto materiale që mungojnë. Jo shumë njerëz e din, unë jam vetëm profesion arkitekt, po ideja është që studimet për arte dhe arkitekturë, pra këto që janë të aplikuara, pikturë, arkitekturë, arte, kanë nevojë për shumë materiale gjatë viteve, si që janë këto bojra, rezin, kartonat ndryshëm, letrat ndryshme, e gjitha është çështje fantazie, pra paka shumë plotëson një gamë produkti që i mungon tregut shqiptar. A ka qenë i vështirë fillimi Enri për ty, duke qenë se natyrisht shkelje në një terren ti je profesionist, por që përsa takon biznesit, besoj shkelje një terren deri diku spanjor apo jo, me ato dilemat e fillimit, besoj. Ka qenë i vështirë? Unë jam qik, si tip jam shumë business oriented, pavarësisht profesionit që kam, dhe ideja është me fjalë që mu më duhen 3 komponent për të eliminu ato që janë vështirësitë e hapjes një biznesi. Pra, ideja është që nuk duhet të them që është e thjesht, po ndërkohë ka 3 kritere që duhet plotësohen. Një është, nëse ti evidenton një problematik dhe mund ta zgjidhësh të problematik, e dyta është pastaj ai vrulli ose fokusi që ti i jep vetes për të plotësuar për të përmbushur një problematik caktuar, dhe e treta pastaj janë fondet, por në rastin konkret, pra siç ne dhe po flasim, mundësia ekziston sepse janë këto programet vetpunësimit ku të rinjt mund të aplikojnë dhe të plotësojnë atë që është kushti i tretë në vetvete për të marrë atë nismën edhe për të vazhduar gjën. Disa prej donatorëve pra këtu në Shqipëri vazhdimisht kanë dhënë fonde për programet të vetpunësimit që zhvillojnë ose i biznesi apo të tjera të trajnimit të të rinjve, po unë doja të ndaleshim tek diçka interesante dhe kemi një mbulim për këtë që vjen nga faqja juaj në Facebook. Ti dhe miqtë tu na keni përfaqësuar në Bienalen e Venecias, që është njëri ndër eventet më të mëdha kulturore në Evropë, me një me portat. Më trego pak për projektin shumë interesant që përfaqësonte Shqipërinë në Bienalen e Venecias herën e fundit. Ky bashkarisht me disa kolegë me cilët unë ndaj edhe hapësirat sot ku kemi studiot e tjera me radhë, me fjalë ishte projekti më i madh që ne patëm vitin e kaluar, pra përfaqësimi i Shqipërisë në Bienalen e Arkitekturës, që do thotë është pak a shumë si ajo marrja pjesë në çmimet Oscar kur bëhet fjalë për filmin, pak a shumë edhe ky event për ne arkitektët është një gjë e ngjashme. Eksperiencë fantastike, nuk kam të shtoj më. Gjithë procesi, pra ajo që ne çum në Venecia ishte pak a shumë mënyra se si ne e jetojmë qytetin, pra që është kaq specifike për ne shqiptarët, dhe kjo shkëputja e kateve të sipërme me atë që është bazamenti ose generatori i një prodhimi të madh energjie dhe ekonomie në vetvete. Pak a shumë kjo ishte ai koncepti, ajo mënyra që ne donim përfaqësonim Shqipërinë. Qartë. Mirë, me shumë porta. Shumë interesante, pak duket që ka qenë vërtet një sipërmarrje që edhe ka patur sukses pas edhe që ju jeni vlerësuar. Mirë, unë do doja në fakt në fund ju pyesja pak a shumë të dyve, sepse fatkeqësisht shpeshherë ne raportojmë edhe në media, shikojmë raste le të themi paksa pesimiste kur bie fjala për të rinjt të cilët duan të angazhohen, të krijojnë të ardhmen e tyre në profesione, në punë që nuk gjenden. Duke qenë se ju të dy jeni shembuj, le të themi, të dy rasteve të njerëzve, të dy të rinjve që i kanë hyrë suksesi, le të themi, kështu dhe po kanë sukses. Natyrisht të pyetje dua t'ja bëj edhe Enrit, meqense Enri je tani në ekran. Ti si do t'i përgjigjesh pikërisht kësaj? E shikon këtë gjë të mundshme, pra mund t'ia dalësh mban? Është e vështirë? Çfarë do të thojë shumë të rinjve që ndoshta duan të ndjekin shembullin tënd? Unë besoj, me fjalë, edhe unë jam pjesë e këtyre të rive që janë në Shqipëri, pra edhe unë jetoj çdo ditë problematikat që gjithë secili prej nesh ka.
thjesht sugjerimi do ishte me fjalë që problematikat ekzistojnë për t'u zgjidhur. Pra duhet bim paqe me këtë gjë edhe thjesht kuptojmë me fjalë që nëse ka një problematik, gjithë ideja është qoftë ky një individ ose qofshin këto një grup njerëzish, ideja është me fjalë që mund të bëhen bashkë edhe të arrijnë atë që për të zgjidhur atë që është problematika në vetvete. Pra, patjetër që ka problematika, nuk do të them që neve kemi arrit ku dëgjojmë suksesin, jemi në vorbullën e asaj problematikës dhe thjesht luftojmë për ditë ose përpiqemi për dita që të zgjidhim atë që është problematika në vetvete. Në fund fare, unë besoj shumë që pozitive është që ti jesh pjesëmarrës dhe të kesh atë kurajun për të përballë me ato që janë problematika. Pra pastaj të merr rrjedha vetë dhe ti arrin të kuptosh atë që është rruga që duhet ndjekësh, kjo është pak a shumë. Po të njëjtën pyetje dua t'ja bëj edhe Xhuliës, në fakt që kemi këtu në studio. Xhulia, ti si mendon? Unë mendoj që të rinj duhet përpiqen, nëse kanë një ëndër, nëse kanë një ide që duan të realizojnë, duhet fillojnë direkt në aksion, të përpiqen sepse mundësi kanë, por jo që vetëm të ankohen, sepse nëse do të arrish diçka e gjen mundësinë se si mund ta bësh me vështirësi. Por çdo gjë e bukur është e vështirë, sepse po që e lehtë nuk është e bukur. Apo jo. Kështu që i them përpiqen deri në fund, sepse në mos nuk do arrin maksimumin, diçka do të arrin. Kështu që përpiquni deri në fund, mos u dorëzoni. Ishin këto dy shembuj që ne donin të sillin në emisionin tonë. Natyrisht falenderojmë Enrin, ishte në lidhje me ne, natyrisht edhe Xhulën. Enrin, faleminderit edhe sa më suksese, e dini vetë ju tani, rëndësika që keni filluar dhe keni në këtë rrugë. Gjithashtu suksese edhe juve. Faleminderit shumë. Pra ishin me ne Enri Leka nga Materia Lab dhe gjithashtu edhe Xhulia Meçaj nga Zumba Club, që gjeni në qytetin e Durrësit atje, nëse jeni gati për të ardhur në formë pak. Zumba? Atje unë s'kam bërë ndonjëherë Zumba, ndoshta na provojmë tek Xhulia. Interesante. Do të kthehemi sërish nesër me një tjetër program, në orën 7 do të jemi sërish bashkë këtu, unë Blendi, Aulona dhe gjithë ekipi i Dita Jonë. Gjithashtu shpresojmë bashkë me ju dhe shoqërinë tuaj. Shumë faleminderit për ndjekjen edhe për ditën e sotme. Natyrisht linjën e lëmë si çdo ditë tek Alba Alishani me Ditarin, ne siç ta Blendi do takojmë sërish së bashku, shumë informacione, shumë lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë dhe me të ftuarit. Vazhdoni të na ndiqni sepse shpresojmë të mos ju zhgënjejmë ditë pas dite, ne jemi këtu me Dita Jonë. Asnjëherë. Ciao.